Mbrëma nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të njëjtën në orën 21. Është data 29 nëntori vitit 2007, është një datë e cila për pothuajse 46 vjet, 47 vjet është përkujtuar si data e çlirimit të Shqipërisë ose data e përfundimit luftës dytë botërore në Shqipëri. Dita kur forcat komuniste morën kontrollin mbi territorin, mbi krejtësisht territorin e Shqipërisë pas largimit të forcave gjermane nga Shkodra. Njëkohësisht, pas vitit 1992, kjo datë ka qenë kontestuar nga një pjesë e shoqërisë shqiptare, por quhet pjesë e takon forcave djathta, të cilat këmbgulin se data 29 është një datë fiktive, e krijuar ose e vendosur më pas për një lloj asociimi me datën e çlirimit të Jugosllavisë dhe se data e vërtetë e përfundimit të luftës dytë botërore është 28 nëntori. Por ky debat që vijon prej shumë vitesh në Shqipëri, kur festa zyrtare kthehet dhe rikthehet, anullohet dhe rikthehet sërish, nuk do të jetë ose do të jetë një pjesë fare periferike dhe e parëndësishme e këtij debati. Debati sotëm do të fokusohet edhe një herë tek problemi më i diskutuar, ndoshta në shoqërinë shqiptare në këto vite, ose më diskutuar në kuptimin e mungesës konsensusit që lidhet me qëndrimin ndaj luftës dytë botërore, me ballafaqimin e forcave dhe me rreshtimin e tyre, si dhe me përplasjen mes tyre. Dihet që lufta reale ka nisur mbas vitit ose në fund të vitit 1942 dhe për dy vite ajo ka rrjedhur në dy grupime qendrore. Njëri përbëj ose ndoshta i më i madhi nga rezistenca komuniste dhe tjetri nga përfaqësuesit e nacionalistëve. Këto dy grupime, të cilat duket se një moment caktuar të luftës në shtator të vitit 1943 u morën vesh në Mukje, e prishën marrëveshjen e tyre dhe që nga kjo datë ka pasur një pikpyetje të madhe. U shndrua lufta e dytë botërore në Shqipëri në një luftë civile apo jo? Ishte thjesht një luftë çlirimtare ndaj okupatorit apo e kundërta? Ishte edhe një luftë për marrjen e pushtetit pas përfundimit të saj? Ky debat që vijon mbaj pezull Shqipërinë, por dhe ai tjetri se si ka qenë lufta reale, ka të ftuar sot katër veta protagonistë dhe historianë të njohur që kanë mbuluar këtë fush. Po e nis nga i pari, Rahman Përllaku, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Përllaku, pjesëmarrës i luftës së dytë botërore në Shqipëri ndër forcat komuniste, njëkohësisht në çmosh jeni zoti Përllaku? 89. 89 vjeçar, njëkohësisht një kuadër i rëndësishëm i luftës më pasme. Zoti Sabri Godo, politikan i njohur, shumë herë ka ardhur për probleme të tjera, tani vjen ndoshta si një nga partizanët më të vegjël të luftës së dytë botërore. Mirëmbrëma zoti Godo. Në çmosh keni dal partizan? Isha i ri fare. Sa i ri? 14 vjeç. Luftohet 14 vjeç? Atëherë Sabri Godo, gjithashtu pjesëmarrës i luftës dytë, sikurse e thash, Pllumb Xhufi, historian, politikan, deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Mirëmbrëma zoti Xhufi. Mirëmbrëma. Uran Butka, gjithashtu një studius, politikan, një studius i luftës dytë botërore, një nga njerëzit që ka rikthyer në vëmendje rreshtimin e forcave nacionaliste dhe ka hedhur një tezë të ndryshme nga ajo e historiografisë zyrtare. Mirëmbrëma zoti Butka, mirë se keni ardhur. Në linjë të drejtë për drejtë, është duke na ndjekur një historian e njohur, Valentina Duka, e cila do të ndërry në vijim të debatit. Mirëmbrëma zonja Duka. Mirëmbrëma. Pra është ky paneli i sotëm përpara sa të fillojmë, sikurse thash, ne kemi diskutuar disa herë mbi luftën e dytë botërore përpara se të përqendrohemi te tema kryesore, ajo që sa ishte një luftë civile, pse u renditën palët dhe sa dhe pse u përplasën midis tyre. Le t'ju bëj një pyetje që nis nga protagonistët dhe që lidhet me imazhin me luftën e dytë botërore. Ka pasur një imazh luftës dytë botërore të krijuar kryesisht nga po quaja nga propaganda artistike, ajo që lidhej përmes tablove, përmes filmave, përmes librave, që padyshim në shumicën e rasteve ka qenë jo egzageruar, por te egzagerimit. Për të marrë një mendim nga dy protagonistët kryesorë të kësaj lufte, pra për t'i pyetur se sa reale ka qenë kjo luftë që ne kemi njohur përmes artit, do doja të ndiqnim në fillim një material filmik. Është një material filmik i cili i referohet njërit prej filmave të parë të Kinostudios Shqipëria e Re. Është një film i bërë në bashkëpunim me Bashkimin Sovjetik në atë kohë, quhet Fortuna, dhe tregon se si ka qenë një përleshje, një betejë midis partizanëve dhe italianëve diku në vitin 42. Le ta ndjekim.
Ishte ky material filmik i sjell nga filmi Fortuna, sikurse e thash, një nga krijimet e para të kinostudios shqiptare, por edhe filmat e mbasën pavarësisht një sensi më pak të egzageruar se sa ky ka ruajtur këtë frymë në vijim, ju do t'ju sjell dhe një pjesë nga një tjetër film i famshëm që shumica e shqiptarëve kujtojnë që quhet Prita, kur gjermanët kosisht ishin vazhdimisht ishte një që vrau 100 gjerman. Zoti Godo, kshu ka qenë realisht lufta? Jo. Sidomos ai që pam aty duke i si ato filmat e Mickey Mouse-it, më. Ka Tomi me Jerry, në nuk e di si o thonë. Është një filma që diskreditojnë luftën. Në shkuptim. Ata që e kanë bërë, nuk e kanë njohur luftën. Është një film që është shumë afër luftës. Është gjiruar vetëm të paktën 14 vjet, ose 16 dhe 14 dhe 16 vjet mbas luftës, nëse jam i saktë. Por s'ka të bëj koha, largësia në kohë, mbase nga ndonjëherë dhe të ndimon të sqarosh idet. Nga ndonjëherë duke qenë shumë afer, edhe i nxehtë aty për aty edhe nuk di se çtua. Po janë skena i reale. Lufta e vërtet s'ka të bëj me. Zoti Përllaku, kështu ka qenë? E tha zoti Godo, unë nuk dua të shtoj kjo. Ajo nuk paraqet as pak luftën e vërtet. Lufta e vërtet ka dashur sakrifica, vetëmohim, guxim, ka pasur fitore, betejë fitore, ka pasur betejë të humbura, po në fund fundit çoi atje ku duhet. Pra ajo nuk paraqet imazhin e luftës as pak. Do t'i rikthejmë edhe më pas se tema do t'ju pyesë. Po zoti Gjufi kishte diçka? Unë kam parë një 10 herë atë film. Te Kinema Brigadat, para dite dhe mas dite, shkoja dy herë. Isha fëmijë atko. Ne fëmijë na tërhiqte sigurisht. Pra dy herë kur me llastik vret një italian. Po dua të them që ai film u ndalua. U ndalua, u pre, duket u reflektua që ishte një pamje groteske, një kthim në groteskë luftë. U ndalua për arsye se ishte me sovjetikët. Unë më kujtohet më atko nga bisedat që bënin të mëdhejt, u ndalua pikërisht për këtë arsye. Filma sovjetik janë shfaqur edhe mas viteve 60. Ndërsa mund të shkojë diçka. Do të ishte më i plot ky imazh nëse do të kishit sjell edhe një sekuencë të vogël nga filmi Këshilltarët e Kalit. Është një film i kohëve të vona, ku jepet qëndresa e këshilltarëve ndaj pushtuesve gjermanë dhe vrasja e tyre prej tyre. Në fakt nuk ka ndodhur këtu, japim atë idenë. Ajo vrasje është bërë në gjatë luftës civile, në përplasje midis nacionalistëve dhe komunistëve, dhe ata janë viktima të luftës civile. Pra kemi një lloj mashtrimi, përveç kësaj që thamë këtu këtë imazh, edhe një lloj mashtrimi që është bërë në historisë në përmes filmave të asaj kohë. Në fakt, është propaganda, ka qenë padyshim në propaganda artistike, ka qenë në funksion, ose arti ka qenë në funksion të propagandës, por për parë sa të, se zdoja të zgjasja, kam dhe i sekuens tjetër, thash nga filmi Prita, po doja të pyesja zotrinë Përllaku dhe Godon pas cilët kanë luftuar dhe me italianët dhe me gjermanët, dhe për raportet se si ndryshoj lufta në varsi të njërës, por të njërit po i quaj okupator apo tjetër. Zoti Përllaku, kur ka nisur realisht rezistenca dhe cilat nga grupimet e kanë nisur atë? Rezistenca ka nisur fillimisht. Rezistenca është një 7 prilli. Jo, po është vendos, po. Po rezistenca ka filluar me një herë, sidomos në shkollat e mesme, ku drejtorët e shkollave, një pjesë e mirë patriot, po, i kanë nxitur dhe i kanë edukuar djemë të vajzat i vazhdojnë i shkollën për t'i nxitur kundër fashizmit. Dhe atje ka filluar për herë të parë, si thua, lëvizja në paktën për qytetin, unë do flas për qytetin e Vlorës, atje ka filluar lëvizja dhe ajo lëvizje pastaj u vu kundër drejtorëve që u bën italian, kundër vendosjes gjuhës italiane, kundër vendosjes të uniformës, jo balila atje, dhe atje ka filluar rezistenca. Nisën komunistët apo nacionalistët? Unë po flas deri sa është krijuar partia. Po. Pastaj mund flasëm se si ka shkuar lufta më tutje. Zoti Butka, ju kam ndjekur që keni thënë që organizimi parë ka nisur që në prill vitin 1939 nga balli kombëtar? Po, mbasi u përvijuan formacionet kryesore,
lufta apo lëvizja nacionalshimtare dhe jo, balli kombëtar. Para lëvizjes nacionalshimtare. Kur ka nisur balli kombëtar? Balli kombëtar është themeluar në datën 8 prill 1939 si një kundërshtim i pushtimit fashist. Është krijuar në 8 prill? Ose më mirë për ta thënë saktësisht, janë hedhur themelet nga Mitat Frashi në shtëpinë e tij në Tiranë më 8 prill. Dhe pastaj, me kalimin e kohës, janë krijuar dhe degët e tij në 25 gusht të vitit 1939 është krijuar dega e ballit kombëtar në Vlorë, në 31 gusht është formuar... Me qide, me rezistencën ndaj fashizmit? Po, në Shkodër dhe në Korçë. Dhe, natyrisht, ka qenë si një alternativë kundër pushtimit italian. Zoti Xhufi, a jeni dakord me këtë? Që lidhur me ju lutem regjia të ndroj brapa me dy parrullat e forcave kryesore. Po. Me rezistencën realisht siç tha zoti Perllaku, shenjat e para filluan në shkollat, në këto gjimnazet me traditë siç që shkolla tregtare e Vlorës apo normali e Elbasanit apo gjimnazi i Tiranës apo gjimnazi i Shkodrës ku të rinjt dhe ishin, si thua, të rinjt, do thosha, edhe më të kultivuarit, edhe më të hedhurit, vajza apo djem, u ngritën të parët me këto aksionet e para, që kaluan dhe në aksione guerrile pasaj, dhe që tërhoqen me shëmbullin e tyre dhe kanë qenë një faktor i rëndësishëm për të tërhequr pikërisht më vonë, si thua, për të tërhequr gjithë masën kryesisht të rinis. A jeni dakord dhe ju që balli kombëtar është krijuar për ballin, do të thosha që ato që un kam lexuar, domethënë shfaqjet e para të ballit, qoftë me trakte apo me manifeste, janë të fundit të vitit 42 me këto që kam lexuar. Më lejoni të bëj një ndërhyrje të vogël, të sjell një dokument nga arkivi i shtetit. Nacionalizma shqiptare, balli kombëtar. Viti 1939 është platforma e parë me 8 pika e ballit kombëtar, është nga arkiva e shtetit. Program që pastaj në vitin 1942 doli si dekalogu i ballit kombëtar, programi i fundit i tij. Mirpo propaganda komuniste e ka larguar këtë në themelimin e ballit në vitin 1942 si një alternativë kundër Partisë Komuniste, gjë që s'është e vërtetë. Po do të kthehem pas lutem. Alternativa nuk që do më thëmë, betojen nuk zhvillohen, si të thua, kush u formua i pari, kush u formua... Kush u shtrajtu? Më vonë, ishin të tjera kritere që diferencuan balin nga... Ndërkohë, sepse arruat bëjnë një anuncim, në ekran ju keni të afishuar një numër telefoni, ju lutem dërgoni pyetjet që keni, por shënoni emrin e të ftuarit që i adresohet pyetja, si dhe do të tentoja të bënim një sondazh të vogël, nëse do të arrim, për datën 28 apo 29, cila është sipas jush, cila duhet festuar sipas jush si data e përfundimit të luftës dytë botërore? 28 apo 29? Në rast se keni do të merrni pjesë në sondazh, dërgoni vetëm datën 28 ose 29, jo fjalë tjera, sepse kompjuteri e skarcon mesazhin. Pra 28 ose 29. Në rast se keni pyetje, pastaj mund të çoni pyetjen. Ju lutem edhe një herë 28 apo 29 sipas jush data e përfundimit të luftës dytë botërore. Zoti Goto, më qenë ndoqët debatin. Ju keni qenë ju thash 14 vjeç keni dalë Partizan vitin 1943, apo jo? Në 15 korrik 43. A keni dieni kur kanë qenë momentet e para që balli i shfaqur dhe është bërë publik? Nuk kam patur dieni për ballin. Po them se është më me interes të shtrojmë pyetjen. Pse nisi kjo luftë? Pse nisi rezistenca? Pse filloi rezistenca, po? Unë kam mendimin tim rreth kësaj. Që është? Unë them që më në fund është një reagim i natyrshëm i njerëzve. Është një huaj që vjen e të pushton, hynë në vendin tënd, domos do të ngjallë një ndjenjë kundërshtimi dhe revolte. Pastaj hyjnë elementë të tjerë në mes, traditat historike të cilat në një farë mënyre i merë njeriu, i përvetëson. Edhe më në fund vetdia se duhet mbijetuar në ky okupacion që në kanë. Njerëzit më të ndërgjeshëm, intelektualet që në përgjithësi udhëheqin lëvizjet përparimtare në historinë e njerëzimit, ata ishin më koshente dhe mendonin më ndryshe që një popull që humbet një luftë, ngrihet prapë, ne humbëm frontin, po duhet të rimarim veten.
Kurse një popull që dorëzohet, a i zhduket. Dhe një histori ka fakte tila, ka popull që kanë humbur. Kjo vetë di, them, u rritë në klasën intelektuale, në të bëjë krahët, u përhapte njerëzit, deri të, le të themi, të mosha ime, ose dhe më të rinja koma. Ju që ishit 13 vjeç, për shembull, përse dolët Partizan? Që ta personalizoj pyetjen. Unë e kam shpjeguar njëherë në një emision ball për ball me ty këtë dhe mos bëhemi mërzitshëm të them. Në qoftë se kthehem me mendje në atë kohë, nga ndonjëherë nuk e kuptoj veten time. A kam qenë unë apo dikush tjetër ka luajtur për mua në moshën 12-13 vjeçare. Me kalimin e kohës filloj të humbas lidhjet me të, por them që ishin shumë gjëra, ishin rrethanat familjare. Ishte ndofta edhe një lloj prirje ime për të qenë një çik si kaçak, më pëlqenin të kuajt aventurat, një. Por ishte edhe fryma e përgjithshme që filloi që ishte në gjimnaz. Ishte një frymë përgjithshme. Që në gjimnaz është drejt ajo që përmendi zoti Rahman, që atje filloi. Unë mbaj mend për shembull që në vitin 42 që në çdo klasë në gjimnazit të Tiranës qenë të organizuar ato që quheshin grupet e rinis antifashiste. Dhe ajo ishte një mbështetje e madhe që erdhi me baza komuniste, pra ishin kryesisht baza komuniste. Ishin për tri që ishin të angazhuar në grupimet komuniste me frymën e tyre apo ishte një rini antifashiste e ndarë në e nisur me debatikët e me kështu me radhë, por që realisht drejtohej nga Partia Komuniste. Nuk thuej drejt e drejt që ishin komunistët mbrapa, që ajo teknika e të qëndruarit pas perdes për të lëvizur ata që duhet dali në bal, një teknike njohur, jo? Dhe kështu u zhvillua. Zoti Butka? Për mendimin tim, që të dy organizatat, qoftë po? E ballit kombëtar, qoftë e luftës nacionale shqiptare, reaguan kundër pushtuesve, por sipas dokumentave që kam gjetur në arkivat, qoftë shqiptare, qoftë edhe të huaja, gjermane, italiane, rezulton që të parët që kanë filluar luftën kundër pushtimit italian kanë qenë nacionalistët. Që nga Baskupi në 39 dhe vazhdoi në vitin 40 me Morën Bajraktarin, me Mislim Pezën, nacionalist, Baba Fajën, dhe pastaj me Krezin që erdhën nga Gjakova në Shqiprinë e Veriut, e kështu me radhë, për të shkuar pastaj në vitet e më vonshme. Ndërsa komunistët e filluan luftën realisht, kur u sulmua atë dheu i tyre ideologjik bashkimi sovjetik nga Gjermani. Është vërtet zoti Përllaku? Kisha për një observatë që unë të më falësh, Bledi. Po. Në qofë se do meremi këtu me balafaqim, dokumentash nuk do dalim në asë një vënd. Ti e përmënda atë që unë kam qenë vetë në luftë, unë e kam parë luftën vetë, nuk dua të më mësoj asë kush, asë të më tregoj dokumente për të më prishur mendin ande e këtej. Në një informacion plotësus që më kam munguar mua për shkak se nuk kam qenë fjallavjen në rangun e komandantëve të lartë, si që ka qenë Rahmani, por gjithsesi ajo që kam parë dhe kam jetuar gjatë 23 muajve më mjafton. Tani, në qofë se ne do të zëmë të nxjerrim letra në gjepi, kjo provon këtë, kjo provon atë, unë mund të tregoj një numër arkivash për cilat kam djeni, të cilat mund të asgjësojnë tërsisht ato që thotë zoti Uran, ashtu si mund të hedhin poshtë edhe një pjesë të gjërave që di unë. Por ne nuk më duket se kemi tagrin dhe mundësin të meremi sonde me shqyrtim dokumentash. Ne duhet të diskutojmë idet dhe pikë pamjet tonë. Zoti Përllaku, a është vërtet që nacionalistët që në parët që filluan rezistencën? Unë vi më vonë në Levizje. Në cilin vitin i përfshirë ju? 28 nëndorë 21. Po. Unë në Vlorë, të paktën, deri në 66 vjetë më parë. Po, deri në 22 në Vlorë nuk këm dhirë ndikim të ballit kombëtar në Levizje. Deri në 21-shin? 22-shin. Deri në 22-shin. Unë nuk këm dhirë. Unë them ashtu si ta zoti Sabri. Neve si e kemi jetuar luftën. Dhe unë po të isha
kishte mbajtur Ahmet Zogu fjalën që do mbathë pingat dhe do luftoj, unë mund isha bërë me Zogun. Se më 39, në 7 prill, me gjithë vllane kushin, këmë zbritur në Vlorë bashkë me popullën e Treblovës për të luftuar kundër italianve. Pra, neve ishin prodispozuar për të luftuar kundër fashizmit. Kush na mori? Kush je ma iniciatore? Iniciativën për të mobilizuar njerëzit, për të organizuar, për të drejtuar, e mori Partia Komuniste Shqiptare. Dhe unë, Shkova dhe i komunisti jam bërë në 23 unë, po shkova vetëm pse doja të luftoja. Tësh, ajo e organizoj, ajo e drejtoj luftën dhe unë shkova me të. Po, zëtë Gjufi? Ndërkore gjetë në lidhizoj një nduka. Naturisht, po? Format të organizuar luftat ka kapur më vonë se, se pushtimi për jashtë të qëndresën e ditëve të para, po ndua të kujtoj një dëshmimtar që është autoritar në rastin konkret, po? Që është Jacomoni më këmsi, italian, i cili në prill të 41-shit, pra pa u krijuar Partia Komuniste, pa u sulmuar Bashkimi Sovjetik, flet për një intensifikim të aksioneve të komunistëve në Shqipëri, e para. E dyta, po të shkojmë për para, duhet të përmend edhe një personazh që për fat të keq historiografia nuk flet fare, është një far Ismail Karapici, që ka qenë student ushtarak në Torino, po, i cili ka organizuar një atentat kundër Duqës, kundër Mussolinit, pikërisht Torino, për cilën edhe u arrestua i bashkë me shokët e tij, dhe këtë e tregojnë dhe dokumentat e fundit edhe amerikane. Dua të them që ky që një komunist, që antar i një grupi komunist që nuk e dim në Shqipëri, se erdhi dhe u mor vesh edhe me shokët e tij, dokumentat italiane thonë qartë që u kthye në Shqipëri para se të fillonte, si thua, të ndërmete këtë akt dhe mori kontakte me grupin e tij komunist i cili nuk sqarohet se cili është kë. Gjithsesi dua të them që natyrisht në këto mjediset që ishin të lidhur me të majtën, me Partitë Komuniste, natyrisht si në të gjithë Evropën në fundit, nuk bënin përjashtim, apo jo, pati një intensitet më të madhë të... Pas sulmit. Edhe, po? edhe para sulmit, nuk lidhë çdo gjë me mbas sulmit. Edhe para sulmit kanë qenë komunistët edhe në Greqi, të cilët kanë qenë më të aktivizuar. Kanë filluar rezistencën. Ju lutem, për para se të lidhe me zonjën Duka dhe njerë keni të afishuar një numër telefoni në ekran, dërgoni opinionin tuaj se cila është si pas jush, ose cila duhet jetë festa e, ose data e përfundimit luftës dytë botërore në Shqipëri, data 28 apo 29. Dërgoni vetëm numër 28 ose 29, ndërkohë kushdo mund të dërgoj pyetje duke vënë përpara emrin e të ftuarit që i adresohet ajo. Zonja Duka, nga shqyrtimi i dokumentave që ju keni bërë, zoti Godo tha që ne kemi përjetuar, por po shohim dhe pjesën tjetër ballafaqimin dokumentar. Cilët kanë qenë të parët që kanë nisur rezistencën në Shqipëri? Nga sa njoh fund dokumentat e luftës, bashkohem me bashkëfolësit, që të parët që ngritën në luftë, po themi, gjysmë spontane, gjysmë të organizuar, ishin nxënësit e shkollave, të cilët kurse si nuk ishin dakord me pushimin fashist të Shqipërisë, por gjithashtu jam dakord që në muajt e parë të pushtimit filluan të formohen çeta që drejtoheshin nga nacionalistët, nga personalitete të shquara të elitës politike shqiptare, nga personalitete pro-Zogut ose anti-Zogut, dhe mund të përmendim çetat e Muslim Pezës, Marem Bajraktarit, Abas Kupit, etj. Por këto vepronin sigurisht në zona të izoluara, në veri të vendit, disa prej tyre në qendër të Shqipërisë, por rezistenca që ishte me dukshme, ishte ajo e nxënësve të shkollës në qendrat kryesore urbane në Shqipëri. Faleminderit, zonja Duka, do t'ju bëj një pyetje përpara se ty në pjesën e dytë që lidhet me rreshtimin e shqiptarëve në dy grupimet kryesore. Zoti Butka, çdo më thën Shqipëria e shqiptarëve vdekje tradhtarëve. A ka një shpjegim? Ka qenë një parull e nacionalistëve dhe më tej pastaj edhe e ballit kombëtar. Po. Për mendimin tim është një parull pjesa e parë së cilës Shqipëria e shqiptarëve natyrisht qëndron, sepse pushtuesit e huaj vazhdimisht kanë dashur të shkëpusin pjesë nga toka shqiptare. Ndërsa pjesa e dytë e saj vdekje tradhtarëve natyrisht është pak ekstremiste, sepse për tradhtarë bëj fjalë.
Në cilin vit ka dalë parulla eksaktësisht? Unë nuk e di saktësisht se kur ka dalë. Kjo ka dalë në vitin 42 dhe në 43-in marrëveshjen e Mukjes, përfaqësues të ballit u munduan ta imponojnë këtë parullë si parullë të përbashkët, e cila realisht është një parullë që në një farë mënyre tregon edhe rreshtimin e ballit dhe rolin e ballit gjatë luftës nacionale shqiptare. Pra, në konferencën e Mukjes, kur pika e parë e konferencës Mukjes ishte angazhim i të gjitha palëve në luftë kundër pushtusit. Kjo parullë nuk shpreh as pak, angazhim kundër pushtusit. Përse nuk shpreh angazhim? Sepse realisht e tillë që, domethënë, një motiv, një nxitës i madh për aktivizimin e ballit kombëtar ka qenë pikërisht lufta kundër komunizmit. Kjo duket qartë në dokumentat, në shkresat, në letrat që Mitat Frashëri dhe eksponentë të tjerë të ballit kombëtar kanë prodhuar gjatë kësaj periudhe, në fund fundit dhe në angazhimin e tyre, i cili ka qenë realisht një angazhim më shumë kundër Frontit Nacional Shërimtar se sa kundër. Ju bëtoni që ishin forcat e ballit që kanë sulmuar të parat komunistët? Dgjoj, unë kam parë disa dokumenta, natyrisht unë nuk jam historian i kësaj periudhe, jam një njeri që kam ndjekur që në rini edhe me pasion luftën nacionale shërimtare, por ka dokumenta shumë kompromituese. Ka shumë kompromituese që në fillim të vitit, në kulmin e operacionit gjerman, është një letër për shembull, një udhëzim që Mitat Frashë i dërgon komandantëve të tij në rrethin e Korçës, një farë që Prodani, që duhet qajmir Prodani, edhe një Qazim Prodani. Qazim Prodani, mfal, edhe një Jani Dilo. Në cilin njofton, informon ata që nga Berati janë nisur dy batalionet me Kosovar, do me thënë të qeverisë kuislinge, bashkë me një kompani gjermane dhe 500 luftëtarë të ballit për të goditur forcat partizane që ndërkohë kishin në zonat e Tomoricës deri në Opar. Dhe aty thuhet që forcat tona janë nisur kundër armiqve. Konsiderohen partizanët armiqë dhe thuhet që godisni dhe ju nga anë e Korçës në mënyrë që të zhdukim këtë fole komunistësh dhe ta mbyllim njëherë mirë këtë. Unë kam edhe këtë, si thua, këtë dokument, por ka dhe një sër, i kam dhe ato një sër dokumentash tjera që tregon që balli ka qenë realisht shumë i aktivizuar me gjermanët dhe me qeverinë kuislinge, dhe këtë e thonë të gjithë misionarët, po them angloamerikan, nuk ka nevojë që të thellojmë këtë. Po, me që jemi tek ajo parulla, ajo ka qenë fillimisht parulla e ballit kombëtar, por në Mukje që të bashkoheshin të gjithë faktorët në luftë kundër pushtuesve, me propozim të Mitat Frashit, u vendos parulla ja vdekje, ja liri. Është parulla e rilindasve tanë, dhe u vendos edhe kjo si sigël dhe si një mesazh tjetër që do ta përshkonte luftën. Së dyti, ne akoma s'kemi arritur tek pjesa, domethënë, e luftës kundër gjermanëve, për cilën flet zoti Xhufi, domethënë jemi akoma në pjesën e parë dhe un po plotsoj këtë gjë që kërkoni ju. Fillimisht, qoftë forcat nacional shqiptare, qoftë ato të ballit kombëtar, nacionalistë luftonin kundër pushtuesve italian, herë bashkërisht, herë veç e veç, në mënyrë spontane, po kanë luftuar. Kanë luftuar bashkërisht? Bashkërisht, për shembull, një nga betejat më të rëndësishme është lufta e Gjormit, në fund të vitit 42 dhe në janar të vitit 43, një luftë... Për lagu në këtë luftë? Ja, që ta mbaroj unë, zoti, është një luftë simbol e bashkëveprimit të gjitha forcave patriotike të Trevës së Vlorës, qoftë të majta, qoftë të djathta, me komandant Hysni Lebenicën dhe komandantin e forcës e qetës plak të Vlorës, Ymeraj. Në këtë luftë u plagos edhe Hysni Kapo, që ishte komisar i qetës, për të thënë të vërtetën, dhe u vra edhe komandanti kolonel Klementi me shumë forcat të tjera. Pra ishte një betej shumë e madhe e përbashkët, ka pasur dhe betejat të tjera, si në Reç të Shkodrës, në Korçë, në Poceste. Ku partizanët dhe balistët, po e quaj, kanë luftuar së bashku. Janë mjaft dhe veridhen ju që kanë luftuar bashkërisht. Dhe kjo ishte fryma para Mukjes, natyrisht. Keni qenë në Gjorm? Jo, unë s'kam qenë, po unë kam qenë në qytet edhe... Po?
e di mirë historinë. Kanë luftuar bashkë? Po, do të vi. Lëvizja në Vlorë mori për masa të tila që e shqetsoj shumë qeverinë e Mustafa Krujës. Ishin aksionet brënda në qytet, ishte demonstrata e 1922, që i detyruan kuestorin, prefektin, komandantin e karabinjerisë, të ndërhyjnë në Tiranë për të na liruar 43 shokë nga burgu sipas listës, jo va dorëzojmë atyre, po i muarëm i folëm emrat dhe u dolën nga burgu. Ishin djegur depot e Pasha Limanit, 12.000 ton municione e ashtu. Ishin djegur depot e Drashovicës. Ishte likuiduar posta e Llogaras. Ishin bërë një seri aksionesh në Vlorë që e kishin shqetësuar ashtu. Dhe komandanti i karabinjeris i raporton Mustafa Krujës, i thot që gjendja në Vlorë po shkon drejt ashtu. Aksionet po vazhdojnë njëra pas tjetër. Që masa duhen marrë? Atëherë, qeveria e Mustafa Krujës dërgon Qazim Kocullin i plot fuqishëm për të bindur parin e Vlorës që të vinin forcat, të kalonin me saplik, po të mos i priteshin me luftë. Po. Jam dëshmitar se këm organizuar të shef Zenel Prushi takimi e Halil Alis Salim Koloshit, ku e ka qenë Vepi Hoxha nga ana jonë, Etem Gjinushi, dhe që biseduan për të mos dalur në mesaplik, se do priteshin me armë. Kjo ishte ashtu. U bën dy ditë bisedime, ata nuk pranuan, do të dalim se i kemi dhenë fjallën qeverisë që do të dalim. Neve nuk do bëjmë gjë, po vetëm në lejonit kalonim. Neve okupatorin dhe bashkëpunëtorët e tia nuk i lëmë të kalonim. Cilët ishin bashkëpunëtorët e ti? Pa ata milicë që kishin ardhur nga Veriu që ishin mobilizuar, ashtu, që eshin vullnetar, po qenë mercenar që ishin të Halil Alis. Dhe këtu tani u vendos që të priteshin me armë. Po. Lufta ka filluar, është e vërtet që janë në luftën e Gjormit, ka qenë Ystyle Penica, bashkë, ka qenë shtabi i anës partizane, Ystyle Kapua, ka qenë Neki Imeri, ka qenë këta drejtur. Pra forcët e balit po luftonin kundër italianëve? Forcët e balit kanë luftuar. Këtu unë nuk këm qenë, ata kërkojnë tani sa është e vërtet që forcët nuk kanë qenë as forcët e tona të plota, as forcët e balit që ta përbalonin operacionin. Lufta është mbarë populore dhe i janë luftës i 20-ës. Është dhënë alarmi dhe që nga kurveleshi i poshtëm, që nga Kuqi, Bolena, Kallarati, kanë vijuar të gjithë për të marë pjesë në luftë kundër tyre. Edhe ata përshuan disfat, 16 të vdekur me Klementis në kryu. Pra ishte një luftë që mori lufta frymë. Pra kanë luftuar bashkë? Po. Zoti Godo, ju keni luftuar së bashku me forcët e balit në njerë? Unë për e në parë ka marë pjesë... Po, një minutë zënja duka pa tjetër. Po, Zoti Godo? Në parën Italia, akoma në një sulm që bën gjithë forcat partizane të jugut kunder kalasë Libovës, dhe që nuk e morën dot. Pas kësaj, erdi kapitulimi Italisë. Dhe mbaj mëndë, si kur ta jetoj asot, një gjithë që fare të qartë, që forcat e dy palve hynë së bashku një Gjirokastër. Dhe me thënë, egziston dhe një loj bashkëpunimi. Dhe vija e ndarje, se kufirit ishte qafa e pazarit që është sot më. Gjysmën e qytetit e kishin në kontrol forcat partizane, gjysmët balistët. Patrullonin bëri njëri tjetërit. Me qëtësi? Paqësisht? Ruhej një qëtësi e shtirë. Që do thotë? Pse, ndofta kjo do të zhvillohet më te për njëtë bisedës që, cila ishte strategjie për gjithshme e partisë komuniste. Ajo nuk donë të realisht partner në luftë, me cilën të ndanë të komandën. Sepse kjo do të kishte pasaj rjedhojat e veta. Me ata që bën luftën do të vi puna, do të ndashe dhe pushtetin. Dhe kjo strategjia e partisë komuniste e përjashton të këtë. Dhe bëri pasaj gjdo gjë për të arritur të vija e ndarjes me balin,
ku u bë përpjekja e parë nuk mund të thuhet, kur u krijua një armiqësi dhe një fërkim i përgjithshëm. Dhe pastaj erdhi puna që do të ndeshëshe me armë sa herë të ndodheshe ballë për ballë me ta. Është një lloj si kur vërshojnë ujrat në çan erdhën më parë. Se bërë një pyetje më duket në fillim që kur ka ndodhur i, po. I goditja e parë, është e zorshme të përcaktohet. Për mua, lufta e hapët ndërmjet ballit kombëtar dhe partisë komuniste ka filluar pas nëntor dhjetorit të 43. Pas marrëveshjes Mukjes, pas prishjes marrëveshjes Mukjes, apo akoma më shumë? Unë as që kisha dëgjuar atëre fare për marrëveshjen e Mukjes, unë di atë që kam parë dhe kam jetuar. Dhe po ju them që deri në nëntorin e 43, ne banonim në gjimnazin e Gjirokastrës, qeta jon, ishim në marrëdhënie, nuk mund të them miqësore, por edhe jo në armiqësi të hapët. Me ballin. Ishte një lloj armpushimi, që ndiejnë nga të dy palët se nuk do të zgjaste, dhe që pastaj, pas edhe jetorit të 23, mori rrugë krejt tjetër, sepse hynë Gjermante dhe u zhvilluan situata politike të tjera. Po, Për të plotësuar zotin Sabri, i cili e ka përjetuar atë kohë, siç e tha dhe vetë, vërtet në Gjirokastër u futën të dyja forcat në qytetin e liruar nga italianët. Dhe me një të parë, s'ka rëndësi se kush erdhi për para, po faktikisht ky dokument është një thirrje i Sinrebenicës, që drejtohet organizatës nacionalitare në ca punë. Ju njoftojmë se Gjirokastra është në duart e shqiptarëve, thotë ai, nuk thotë tonat. Që është pardje kemi kërkuar të vijeshim në kontakt me juve për të bashkëpunuar dhe koordinuar veprimet. Sot ju ftojmë që sa më parë të delegoni përfaqësuesit për këtë qëllim. Çasti është kritik, nuk liseti të shmangemi detyrës që na imponojnë rrethanat e luftës kundër okupatorit të ri që po vinte, gjerman, interesat e larta të kombit dhe ato të demokracisë shqiptare, Ysnile Benica. Po. Zonja Duka, po. Dhe unë do të mbështes idenë që qetat, si qetat e frontit, formacionit e frontit ushtarake, si dhe qetat e ballit, kanë bashkëpunuar për një segment të rëndësishëm të luftës antifashiste, sidomos pas shtatorit të vitit 1942, që kemi konferencën e Pezës, ku kjo i dha një impuls rritjes së frontit dhe që xhelozoi elitën politike të kohës që pastaj u formatua në radh që krijoi ballin kombëtar. Po thuaj se si fronti ashtu dhe balli në programin e shpallur kishin pika shumë të përbashta me njëri tjetrin, po të shofësh dekalogun ashtu dhe programin e frontit, po thuaj se duket sikur i ka bërë një dorë, qetat bashkëpunonin edhe në nivel lokal, por edhe nga urdhra që merrin nga e prorët e tyre, ashtu unë dhe unë mbështes bashkëpunimin e qetave të atë që u tha këtu, që ishte bashkëpunimi qetave të ballit me qetat e frontit, sidomos në luftën e Gjormit dhe në luftën e Tragjasit, por historia njef edhe momente të tjera të këtij bashkëpunimi, ashtu si kundër njef dhe momente të ndonjë acarimi lokal midis ballave, midis qetave të frontit dhe qetave të ballit, që vinte më shumë nga ndonjë xhelozi lokale e këtyre formacioneve ushtarake. Kjo situata arriti deri në Mukje dhe pastaj pas Mukjes kemi... Qëndrojmë sepse tani duhet ty tek Mukja, ndërkohë po ju insistoj edhe njerë që numërin e telefonit që keni të afishuar në ekran të dërgoni opinionin tuaj lidhur me atë që mund të konsiderohet data e mbarimit luftës dytë botërore në Shqipëri, data 28 apo data 29, dërgoni vetëm datën 28 ose 29 për arsye se në rast se dërgoni fjalë skarcohet, nuk arrin kompjuteri që ta përzgjedh në dy kolanat e sondazhit dhe pyetjet tuaja për të ftuarit në studio. Lutem vendosni emrin e të ftuarit që i drejtohet pyetja. Do të kthehem tani edhe një herë tek thelbi i diskutimit. Jemi rreth vitit 43, zoti Godo, kur ju qëndronit në një anë dhe ballistët në anën tjetër të qafës pazarit, kur zoti Përllaku tha që u luftua së bashku në Gjorm, thelbi i pyetjes zoti Përllaku është ky. Përderisa këto dy formacione, pavarësisht se nuk duket se onepsnin shumë njëri tjetrin, pavarësisht se kishin paraqyqime ndaj njëri tjetrit, kishin një bashkëpunim. Përse u prish ky bashkëpunim? E para një herë duhet të sqarojmë që bashkëpunimi me Ysnile Benicën ka vazhduar edhe në sulmin në Selenicë.
Jo, pak rëndësi kanë detaj. Thelbisht, pse u prishën në me balë? Jo, duhet të them këtu. Tani, pse u prish? Ka pasur tentativa për të prishur. Dhe ku filloj? Po. Unë dikur ju këm deklaruar. Është bërë në korrik të 23, po, kur u sulmua Përmeti dhe ktheheshin forcat në Korç, po, forcat partizane të komanduara nga Neçi Viçani, janë pritur në Gjelat Kostrenci dhe nuk i lejonte të kalojnë në fshatin e tia. U bë përpjekja, u vranë partizan, u vranë dhe ata. Nuk u shpallë, nuk u bë luftë. E dyta... Se nga incidenti tillë banal, filloi lufta. Të lutem. E dyta vinë partizanët dhe qeta e ballit, sulmohen partizanët, po laheshin në lumë, sulmoheshin dhe vritet vllai i Petrit Dumes, komandanti qetës së kolonjës, Baki Dume. Arrestohen 8 veta, ja bien Petritit atje, i thonë, ti pushkatojmë, se ishin pestamuar. Tha i, unë, kush e ka vrarë vllantin? Po, nuk e di. E po, unë nuk hap luft këtu, pse u vra Bakiu. Mi hiqtin nga sytë. Safet Butka nuk i pranoj më në qeta ta. I përzuri nga qeta. Janë dy raste që nuk u hap luft. Vinë rasti tret, po të flasë për Vlorë. Lufta, po. Po të flasë për Vlorë. Neve, patëm kontradikta në Vlorë, patëm bashkëpunim, patëm edhe kontradikta. Patëm kontradikta kur kapituloi Italia, për marjen e armatimit të depove kështu. Makinat tona u qëllua. U plagos. Kryesori i qe Haziz Sharra. Tani, këtu u vendos nga Qarkori të vritet Haziz Sharra. E kemi vrar Haziz. Ta mendojsh sot është krejt jashtë logikës. Po, u vra. Këtu fillon tani. Për këtë, arrestua, gjandarmaria u përjashtua. Pse, komandantit të Qarkut gjandarmarisë, i jetën një letër që i kisha bërun, pse ndaluar makinat tona. Dhe atë natë, atë gjandarmaria u pezullua të mos marë pjesë. Arrestimi u bë për 400 veta, mbrana një nate, 400 veta, gjermanët të udhequr nga ballistët. Po përse u futën në përplasje me ballistët? Pa, ja, mirë, përplasja u ta thash. Kjo është sot kështu. Këtu është, u vra një mbajti fjalim, ku drejt kokoshi, të xhamiat e Vlorës e ta, Haziz, për një do vrasëm 101. Dhe kjo u bë bashkë me Gjermanët, arrestuan 400 veta, dhe internuan 157, që janë këthyër 4. Pra, kjo që fillimi që në Vlorë më pastaj, u ndanë hesapet. Po ju, kishit kontakte me Gjermanët? Neve, shiko, tek neve kanë qenë, janë deklaratat, janë proklamatat, është urdhri. Pritë okupatorin e ri, se është më i egër me luftë. S'ka pas asnjë kontakt. Bile, neve qenë ditë dhe para e kemi qëlluar Gjermanët. Lufta e Trashovizës, do vim të lufta e Trashovizës. Që është lufta 25 ditore, që është kundër Gjermanëve, që kemi liruar 6.000 italianë robër për t'i quar në Gjermani. Sot i godo ju, kur jeni përplasur për herë parë me forcët e ballit, dhe kishte një direktiv për këtë? Kishte një udhëzim? Jo. Udhëzimi ishte të tëra forcat të përqendrohen në luftën kundër okupatorit. Ndeshjet me ballin ishin anësore, se me kalimin e kohës edhe ra pesha e ballit. Po përse përplasëshit ju me ballin? Përse u përplasit? Sepse thash që pas 10-orit të 23, në qofë se duham të themi gjërat si që janë, në operacion në Dimrit. Po. Pastaj një operacion që u bë rreth prillit, vetëm në zonën e Kurveleshit. Pastaj në operacionin e Mati Qershorit. Forcat e ballit, ato që pranuan të bashkëpunojnë me okupatorin, se pati dhe qëndruan më njanë, qëndruan më vete, ose do të vinin për para si pararoje, dhe ishte shumë kolaj të thyeshin, ose do të qëndronin më mbrapa, pasi Gjermanë të okuponin teritorin, dhe për të mbajtur këtë teritor nën kontrol, linin forcat e ballit.
Po pse, ndeshje janë bërë me ballin kur ishte puna që qe drejt për drejt me gjermanët në formë anësore. Në repartin ku kam qenë unë, luftra të mirëfillta me ballin janë bërë vetëm dy që mbaj mend unë. Që janë? Një ka qenë në rreth mbarimit të vitit 43 në Luginën e Kënqyrës, edhe tjetra në mars ose prill të 44-s në Lumin e Vlorës. Po. Ishin, nuk ishin beteja të përgjakshme, ishin më tepër ku diun manifestim e luftës, sesa luftë vërtet, sepse unë kisha përshtypjen, që kam dëgjuar pastaj edhe nga tjerë më pas, që kishte shumë naballistët, njerëz të pjekur që mendonin, një çik më gjatë se ne që ishim djel mosha, që çpun kemi të luftojmë me djemt tanë. Nuk ndiheshin mirë me që fërkoheshin disi me forcat armike. Edhe kur kalonin këtej në zonat e lira për e andej vinin, dhe kur thyeshin, atje këtheheshin. Po. Kështu që nuk ndiheshin mirë në... Do më thënë, nuk kishin një motiv të atil moral që t'i bënte, ishin burat të pjekur edhe të zote pushkës. Kështu që luftrat me ta kanë qenë të leta. Pastaj, ka ndodhur kur kanë qenë përballë gjermanët, shembull në Mavrov të Vlorës, ku sulmoi batalioni jonë dhe pësoj një humbje të rëndë, 220 veta u vran 23 veta, edhe nuk e dinë mbase një 30 të plagosur, në kodrën e ballore të fshatit ishin gjermanët, që kishin forcuar. Në krah që shtrije këtej në anë e Mallkeqit, ta nuk e di si u thonë, atyre fshatrave ishin qetat e ballit. Do thënë, janë bërë luftra, nuk e di si të them, ndërmjet njërës palë dhe tjetërës të kombinuara. Ky lloj kompromentimi fillon për ballin kombëtar, për atë pjesë të ballit që mori këtë rrugë, si pas meje, pas dhjetorit të 23. Pse ndodhi kjo? Është një analizë të cilën unë mund ta bëja me qejf në qoftë se u intereson. Do t'ju pyes më njëherë, por kam një pyetje, sepse është një dramë e madhe e shumë njerëzve. Është një dramë, do t'ju pyes më pas për këtë, para kësaj zoti Butka, para se t'ju bëj një pyetje që lidhet me bashkëpunimin me gjermanët, duhet ju vendos një material filmik, është një material që transmetohet për herë të parë deri më sot, është një material autentik i kohës, si takon të paktën sipas regjistrimit në kartelën e videotekës, i takon tetorit të vitit 1943, por filmimi duhet jetë më parshëm, duhet jetë ndoshta shtator, gusht ose shtator i vitit 1943. Titullohet Hyrja e ushtrisë gjermane në Shqipëri, po insistoj edhe një herë, transmetohet pse kapitullimi i Italisë është në shtator. Atëherë mund të jetë tetori, po shtator. Është mbrapa. E di që është 8 shtatori, po trupat e para të avancuara gjermane kanë hyrë para kapitullimit italian. Në Mosgaboj, po, për të marrë po di aeroport, po. Ju bët një pyetje dhe nuk morët një përgjigje për shkakun pse pati... Jo, se s'kemi shkuar të Gjermanët akoma dhe jemi akoma në muki dhe luftat midis tyre formacione e kështë filluar për pare se sa të vinin Gjermanët. Do me dhe nuk morët një përgjigje për pyetjen tuaj, pastaj të dhe... Atere, po ju drejtoj dhe i kthejmë më pas materialit filmik. Përse... Se këtu është edhe thelbi problemi. Cili është? Po, ma thuaj. Ne thamë që deri në konferencën e Mukës kishte një bashkëpunim. Bile u krijuan dhe komitetet e koordinimit. Bile, mund të them edhe kaq, që edhe në Verozha ishte dakord për bashkëpunim, sepse i shikonte. Përse filloi përplasja? Sepse i shikonte që fortat nacionalshqiptare nuk ishte e mundur që vetë ato të mundën të përballonin ushtrinë italiane. Kush ishin më të fortë në atë kohë? Nacionalistët apo komunistët? Në udhëzimet e Moskës. Po kështu. Që duhet të krijojnë frontet e mëdha popullore. Po kështu. Atëherë u arrit në marrëveshje që të krijoj të dyja forcat kryesore, Balli Kombëtar dhe Lëvizja Nacionalshqiptare, të bashkoheshin ose të bashkëpunonin dhe u arrit në konferencën e Mukjes. Kjo është nga pikat kulmore të historisë së luftës të popullit shqiptar kundër pushtuesve. Është një akt i madh marrëveshje, i cili natyrisht është përgojuar, është përbaltur qëllimisht, por është një marrëveshje historike. Nuk duhet merrem bashkoj... me Mukjen, duhet merrem pse u prish Mukja. Pse u prish? U prish sepse prekte marrëveshja e Mukjes, prekte në radhë të parë interesat e Jugosllavisë ose të Partisë Komuniste Jugosllave, të qarqeve shoviniste brenda kësaj partie, sepse rrezikonte pikërisht që të shkëputësh Kosova dhe pjesët e tjera shqiptare, me që
një nga vendimet e konferencës Smukës ishte një Shqipëri e lirë, etnike dhe demokratike. Fjala etnike kuptohet pra, në shitet e Kosovës. Pra, nëse unë pyes po, cilat renditen argumentet kryesorë? E para është prekte interesat jugoslave. Me cilët komunistët ishin të lidhur. Edhe jo vetëm për Kosovën, po për ta tretur, për ta shkatëruar Shqipërinë dhe për të tretur edhe Shqipërinë mbas qerrës tyre, siç ndodhi deri në 49-ën. E dyta, çështja e pushtetit. Komunistët, siç dihet, jo vetëm në Shqipëri, por në tërë pjesën lindore dhe perëndimore, nuk donin dhe nuk kanë dashur ta ndajnë pushtetin me forcat e tjera. Po. Kështu që edhe atyre ju intereson dhe Enver Hoxhës dhe të tjerëve të shtyrë natyrisht edhe nga... Po pse shkuan marveshje atë? Një minut. Po, po, tani, ata shkuan në marveshje sepse nuk mundit që të dyja forcat veç e veç të përbalonin pushtusë. Po pse prishën marveshje të mas njave? E prishën, ishte ndëryre Jugoslave para dhe unë thua. Ajo nuk do të bile Miladin... Popovici. Miladini Popovici e grisi marveshën e Mukjes dhe odhi më surate në Verogjës dhe në Verogja pas 3-4 ditësh dërgoj një qarkore tha të griset kjo marveshje se ishte pavleshme tira tjera. Kështu që edhe për çështjen e pushtetit të cilit natyrisht për cilin luftohet dhe është gjë natyrshme, por që ata nuk donin të ndanin me forcat e tjera, me faktorët e tjerë të luftës dhe prandaj e prishin marveshjen. Kishte edhe arsye të tjera ideologjike, arsye të Kominternit e me radhë janë probleme që kërkojnë një kohë. Zoti Xhufi, jeni dakord me këtë? Unë dua të sqaroj që në momentin e kur u takuan palët në Mukje, udhëheqësit e ballit kishin vetëm disa ditë që kishin dalë në ilegalitet. Po. Dhe me shtyrje të forta nga ana e anglezëve, britanikëve. Britanikëve. Dhe në ky takim i cili është në fakt unë gjykoj që është i është bërë një apoteozë e madhe, nuk meriton, besoj, atë vëmendje, nuk zë atë vend që konsiderohet, që mendohet, sepse në këtë takim dhe problemi qëndror që ky, në atë takim kishte, nga ana e ballit, kishte dy antarë të Komitetit Qëndror të ballit, që kishin qenë ministra, kishin qenë ministra me Qevelin Kuislinge të Mustafa Krujës. Po. Dhe kish dy antarë të tjerë të ballit që do beshin ministra me pushtusit e ri që do vinë. Dhe ky që problemi thelbësor që i ndante palët. Nga ana tjetër, zoti... Nga ana tjetër, shiko, vare dhe kush njërës kjenë. Enver Hoxha mos haroni që ishte në Korçë, në Vithkuq në atë kohë. Dhe celular nuk ishte që të lidheshin e të mere mirë. Edhe Omer Nishan ishte me këmishën e zezë të fashizmi, përse. Aji, në atë takim kam predominuar natyrisht autoriteti, personaliteti, apo jo, i krerve të balit që nga Mitat Frashëri, të cilit ishën njërës të mësua, njërës me përboj e me të tjera. Por, mos të lutem shumë kur thua që qe çështja e Shqipërisë etnike, për Shqipërinë etnike balli ka konsumuar sigurisht shumë fjalë, por mos harroni që ka qenë balli, ka qenë Mitat Frashëri që ka bërë një marrëveshje me të djathtën greke, me djathtën e Zervës, me atë që bëri masakrat miçamët, dhe për të krijuar një federat greko-shqiptare. Është vërtet? Dhe për të një popo është edhe ka botuar vetë zoti Butka këtë dokument dhe e kam botuar dhe grekët, nuk është problemi që unë e kam parë në botim grek, dhe që Shqipëria do kishte kufit e vitit 1939, pra jo të Shqipërisë etnike, që të përfshinte të Çamërinë. Dhe që në rast lufte, kjo federat ushtria do të udhiqe nga grekët. Dhe nuk që i bali vetëm, unë po them dhe një tjetër, që në dhjetor të vitit 1922, në Stambol, zogistët e Abaskupit ka bërë një marveshje me Dražen Mihajlovićin, një nga pikat e cilës që e që dima për rilindjen zogiste, pra një rikëthim i zogu situar si që endi në 24 me ndimën e Jugoslave. Dhe edhe diçka tjetër, më falë, ta mbaroj dhe këtë, më falë, zoti Sabri, edhe një të fundit, bas lufte, u kriua dhe në Prishtinë një komitet i quajtur i Prishtinës me këta të ikurit shqiptar, të cilët gjithashtu edhe ata kanë bërë marveshje për të rrezuar regjimin komunist në përmjet Jugoslave dhe për krijimin e një federate shqiptaro-jugoslave, njësoj si ajo që u projektua dhe nga regjimi komunist në Shqipëri. Po? Unë do thoshja të përpiqemi të mos ju referohemi dokumenteve dhe të citojmë dokumente. Thjesht le të çfaqim mendimin ton
për sa kemi jetuar dhe si i vlerësojmë punët sot. Sepse do të mbasim kohën... Jo, pse u prish mukja? Keni në ide, zoti Godo? Se kemi jetuar, zoti Godo, ne me dokumente operojmë, themi për... Unë për... Përse u prish mukja? Nuk është puna të bëjmë një analizë historike e kësaj. Jo, jo, po problemi është thelbësor, problemi... Jo, duhet të shkëmbej mendime mbi këtë. Dakor, po kjo është i prisë të një... Po që se konfrontojmë mendime, janë me miliona dokumenta që të mbushin mendjen për një gjë ose për një tjetër. A ishte balli më i fokusuar te Shqipëria etnike, zoti Godo? Jo, unë përpoqja ta thoshë një çik më parë të pse. Direktiva e përgjithshme ishte që mblidhni tër popullin në luftë, të tëra rrymat, besimet fetare, tjera e tjera, të parullat e famshme, pa dallim, feje, krahine dhe ideje. Të tëra këto buronin në një qendër e vetme, të cilës i nënshtroi Partia Komuniste Shqiptare, që drejton televizion këtu, Moska. Moska tha të krijohet fronti i madh antifashist. Po. Kjo qoi edhe në mukje. Mirë po në të njëjtën kohë, në mendjen e këtyre njerëzve, lëvërinte ideja që ne duhet ta bëjmë luftën vetë, do me thënë, ta drejtojmë luftën vetë. Po. Mund të marrin pjesë përkohësisht edhe udhëtarët e tjerë, po ata që do të kenë drejtimin e luftës na fillimin në fund, duhet jemi ne. Në, nuk duhet kemi partner në komandë, sepse nuk duam partner në pushtetin nesër. Tani, u bë një lajthitje në mukje, që u korrigj, duke ecur në drejtimin e parë që thamë, që të bashkohet gjithë populli në një front përbashkë. Ndërkohë në ekran është fokusuar denoncimi ose denoncimi marrëveshjes mukjes sipas një shkresë të Enver Hoxhës, të firmosur nga Komiteti Qendror Shoku Shpati, thotë këtu. Të tjerat janë fjalë të gjitha, zoti Blendi. Kjo është marrëveshja e cila... Esenca është ajo, që nuk duheshin partnerë. Thelbi ishte mos ndaj pushteti më me ballin kombëtar apo. Do e mos. Po, këtu në këtë marrëveshje. Kjo është esenca e të gjithave. Në këtë letër që dërgon Enver Hoxha, një nga arsyet pse kërkon të prishet marrëveshja është që u vendos në mukje dhe u vendos nga të gjithë pjesëmarrësit dhe nga Ymer Dëshnica dhe nga Ymer Nishani, edhe nga Mustafa Gjinishi, edhe nga delegatët e tjerë me darshtyllat e tjerë që të bashkoheshin në luftë kundër okupatorëve, po këtë luftë do ta drejtonte kush do ta drejtonte? Do ta drejtonte një forum pluralist, siç ishte Komiteti për Shpëtimin e Shqipërisë. Dhe kjo është logjike se kush do ta drejtonte Partia Komuniste jo sepse ishte një anshme, as balli kombëtar. Delegat nga dy anët, nga gjashtë, nga çdo, do të drejtonte, do krijonin një komitet dhe do të drejtonte luftën. Kjo e trembi Enver Hoxhën sepse do të ndante dhe fitoren. Ai nuk do të ta ndante fitoren. Ky komitet do ta çonte luftën deri në çlirimin e Atdheut dhe pastaj me zgjedhje të përgjithshme me votim të lirë dhe demokratik do të zgjidhesh regjimi. Po, kjo ishte edhe kjo ishte në kundërshtim me ja ku është firma. Ja, po. Është firmosur nga Enver Hoxha. Po. Është komiteti qendror i partisë, vetëm nuk e kuptoj data është 8/8/43, po, duhet të gabim. 4-5 ditë pasi 23, pas mukjes. Po, se po. Mukja u bën në 2 deri më 4. Dhe ajo që është për të thënë, ta din ta edhe teleshikuesit. Me njerë në basë mukjes, në datën 3 mbaroi mukja, në datën 4 u zhvillua një betejë për bashkët, e drejtuar nga Komiteti për, Shpëtimin e Shqipërisë, në Kruj, midis Krujës dhe Matit. E drejtuar nga Abbas Kupi, që ishe antar i shtabit përgjithshëm të Lëvizjes Nacional Shqiptare. Dhe në këtë luftë, kundër italianëve, morën pjesë të dyja formacionet, u drejtuan nga ky komitet, pra mukja u bë një realitet, drejtoi luftën, e fitoi, u vra dhe një kapiten aty, u zurop Skampa, edhe u vra nga... Kapituluar, morë, që 28 korik të lutë. Orë, po kishë kapituluar... A më lejon të të nëzjerë dokumentin? Duqe kishte rënd që 28 korik. Në 4-4 deri 5 gusht 1900, po ti se një dokumentet, se një këtë periudhë, është zhvilluar kjo betejë e përbashkët dhe kemi një traks, Komiteti për Shpëtimin e Shqipërisë traks. U zhvillua sot kjo luftë, u bën u vran kaq italian, u drejtua edhe në fund Komiteti për Shpëtimin e Shqipërisë. Pra, kemi një forum. Ndërkohë kishin kapituluar italianët. Tani ishte 4 gushti. Natyrisht forcat italiane kishin mbetur në Shqipëri dhe vazhdonte për inerci, vazhdonte lufta midis tyre dhe dihet që vazhduar dhe më vonë. 4 gushti cilit vit? 4 gushti 1943. As bëhet më fjalë për italianët. A pra, aty është? Nuk qetrimri e madhe të sulmoj italianët 4 gushtën. Si? Jo. Duhet jemi këtu,
italianët, deri në frymën e fundit, kanë vazhduar. Po si e pa është... Mos harrojmë, mos harrojmë operacionin e Malakasrës, që mësyhet të italianëve në frymën e fundit, kur po Italia po përmbaronte. Janë djegu 70 fshatra, është korrik gusht të 23-shit. Ashtu, ata, korrik gusht, ata vazhduan operacionin në 4 drejtime, dojgjën 70 fshatra, do me thënë kjo ishte e fundit e tyre. Pra, italianët kanë rezistuar deri në fund. I dashur Aman, më 8 shtatorë u mbyll kapitulli. Mirë, 8 shtatorë, unë nuk po flas për 8 shtatorë. Por ata nuk dorëzohen as armët, u dorëzohen të Gjermanët dhe nuk u dorëzohen të neve. Zonja Duka? Po. Po Blendi. Zonja Duka, përse u prish marrëveshja e Mukjes? Vetëm për Mbledhës. Po, unë në radhë parë mendoj që... Përse komunistët e prishën, sepse ishte partia komuniste, po. Mukja në radhë parë ishte një përpjekje serioze për institucionalizimin. Jo, e lëmë përpjekjen e Mukjes, pse u prish, përse u prish? Unë mendoj që ka 4 arsye kryesore që qënë në prishjen e Mukjes. E para njerë, komunistët nuk ishin të pregatitur për ndarjen e pushtetit me nacionalistët. Po, përse shkuam të mereshim e dyta? E dy, sepse këtu rolojtën edhe misionet angleze pra në frontit, presioni që ushtrua në atak e bali, për të quar në një... për të quar në... Apo frika se britanikët mund të zbarkonin Shqipëri. E bashkimit të gjitha forcave politike ushtarake që ekzistonin në Shqipëri në luftë kundër fashizmit. E dyta, një nga pikat e Mukjes ishte krijimi komitetit të shpëtimit kombëtar, që vendos që ky komitet të ndahi... të përbëhej me forca të barabarta nga ana e balit dhe nga ana e frontit në drejtimin e Asandostit. Mendoj, si pas Enverogës, që odhi poshtë me njerë marveshjen e Mukjes, a i mendon të se kjo pike marveshjes nuk ishte pasqyrim i realitetit të luftës, sepse fronti në këtë kohë kishte e përsi numerike, kishte e përsi në taktikat e luftës në raport me veprimet e balit. Dhe nuk mendonte elita politike komuniste që drejtonte frontin, që duhet të ndante pushtetin me nacionalistët. Gjithashtu, vetë komunistët nuk mund të pranoni kursesi që në krye të këti komitetit ishte Asandosti. Asandosti një burin dëruar, për kështë e qënë pjesë e qeverisë kuislinge, dhe nuk mendonin që këtë komitet të ofishte një kuisling, dhe katërta bashkohe me Zotin Butka, që rol ka pasur dhe misionarët Jugoslavë pranë komunistëve, të cilët kursesi nuk mund të pranonin idejnë që artikuluan në Mukje, për krimin e një Shqiprije etnike të pavaru në kufit e 21-shit. Atere, si kur se thash pak më par, kam një material filmik i cili datonë, se skedat e përmëndin shtetorin e vidit 1923 për mbritin e Gjermanve në Shqipëri, duhet jetë hyrja nga kolonja, me gjithse nuk ka detajet të mëtejshme, mund tjetë e muajt gusht ose shtatorë, kur pararojat e pare Gjermane kaluan kufirin shqiptar për të marë pikat strategjike në bas kapitullimit të Italisë. Është një material që transmitohet për herë të parë, deri më sot nuk është transmituar asë një herë, dhe ka një përkthim. Është zëri original, që është një dokumentar, një kronik kinematografike që është transmituar në Gjermani për të informuar publikun Gjermanë se që pëndodhte në frontin e Balkanit Jugor, dhe që transmitohet për herë të parë, ne kemi titruar përkthimin e tekstit që ata kanë. Është një material, si kur se tash, i rallë që transmitohet për e të parë, por ndërkohë po ju informoj dhe njerë që në numërën e telefonit që keni të afishuar në ekran, ju mund të dërgoni pyetjet tuaja për të 5 të ftuarit sot në këtë diskutim, ose mund të dërgoni opinionin tuaj se cila duhet jetë festa ose dita e mbarimit luftës dytë botërore në Shqipëri, 28 apo 29, si kur se tash nuk është temë thelpsore e këti diskutimi, për do doja të shia tendencen për mes një sondajë. Letë ndjekim këtë material filmik, që si kur se tash është shumë i rallë. In den deutschen Armee. Die Straße Skopelje nicht, wird von Banden gesäubert. Artillerie und Sturmgeschütze nehmen Bandenstützpunkte unter Feuer. Albanische Nationalität.
Nationalisten begrüßen die Deutschen und nehmen vom Kommandeur der Kampfgruppe Aufgaben entgegen. Sturmgeschütze rollen weiter. Ihr Ziel ist Durchbruch und Vereinigung. Është tetor, pra është një kronike e cila skedohet në kinotekat në tetor të vitit 1943, është transmetuar pra në këtë kohë në kinemat gjermane si një kronikë që vinte nga Ballkani Jugor. Zoti Butka, ju e pat, bëhet fjalë për qeta të ballit kombëtar apo për forca të tjera? Unë nuk mund t'i dalloj dot, jo vetëm unë, po vështirë që t'i dalloj njerëz se cilat forca kanë dalë aty për t'i pritur apo për t'i uruar më të ardhmen. Po, është një kronikë që transmetohet absolutisht për herë të parë. Po, po, unë po them me siguri të plot që Balli Kombëtar ka qenë një organizat patriotike. Ka luftuar edhe kundër italianëve edhe kundër gjermanëve. Edhe kur kanë ardhur ata, kanë qenë forcat e Ballit që kanë bërë dhe një betejë në Barmash në 8 gusht 1943. Ku ka marrë pjesë edhe David Smiley, i cili në librin e tij me detyrën në Shqipëri ka përshkruar këtë luftë të nacionalistëve, janë qetat e Safet Butkës. Pra të parët që kanë luftuar kanë qenë qetat balliste kundër gjermanëve? Ka pasur një betejë përpara në Korik. Po. Të forcave nacionalshimtare që kanë goditur autokollon gjermane që u doq Borova, po, dhe gjithë deri në Leskovik, dhe betejë tjetër ka qenë betejë e nacionalistëve që e organizuan bashkë me Bill Maclin, me David Smiley dhe oficerët anglezë. Që është dokumentuar. E dokumentuar, ai ka luftuar dhe David Smiley në atë betejë, janë kapur dhe robur dhe janë vrarë. Pra, nuk ka se si që Balli Kombëtar t'i ketë pritur me lule. Janë forca kolaboracioniste që ka pasur në atë kohë, ndoshta kanë qenë tali lalis forcat të tjera që i kanë nga veshët duken në uniforma që vinë nga zonë. Po, nuk e di. Zoti Godoj, ju e pat, mund t'i njihni më mirë me që në atë kohë keni jetuar vetë. Keni ide se që janë? Ato mund t'jene dhe montajet të propagandës naziste. Nuk i marë si artë të kulluar ato. Se dhe rruga i gjerë, që me asfalt. Për të grumulluar një turm njerëz ish atje që të brohorisim tani, jemi mësuar me këto teknika. Shumë drejtë. Zoti, unë është që... Unë është që, do më thënë, përsërisë gjithë një atë që mundova të themje. Na dhjetori e mbrapa. Forcat kryesore të ballit publicitar do kaloj kaluan në një bashkëpunim të hapët me tani, keni një ide se që janë tani, atje edhe unë ju vini me origjinë nga Veriu, mund të njihni më mirë dhe veshjet. Nuk hy të bashkëto, atje veshje qenë edhe me qylafa Veriu edhe me qylafa Jugu, nuk mund të përcaktoj atje çfarë bëhet. Po një gjë është që unë flas për anën e luftës nacionalshimtare. Po? Gjermanët janë pritur me armë në Vlorë. E para betejë frontale, po? 25 ditore, Drashovica. 55 e Drashovicës, që është përdor e ka drejtuar Islam Radovicka, ka pasur Ferik Hadon komandant artilerisë, është përdor artileria partizane për herë të parë. Çfarë artileri kishin partizanët? Kishin topa edhe ashtu 13-17 që kanë qenë kalibre italian, mortaja, dhe i kanë përdor për herë të parë kundër gazermave italiane në Drashovicë. U sulmua për herë parë, u sulmua kampi italian, u dorzuar rojet, ikën 6.000 italian të liruan, u muar gazermat e tyre, u tërhoqen ata në periferinë e Vlorës, po, dhe kanë vazhduar luftimet dyja. Pastaj kanë ndërhyrë korpusi 21 dhe korpusi 22 për të siguruar bregdetin. Është sulmuar nga Vlora në drejtim të Luginës, Shushicës dhe për të dalë në takim në Borsh, është sulmuar nga korpusi 22 nga Saranda dhe u siguruar bregdeti. Pra, italianët ndërhyjnë me forca të shumta që mund ta zhbllokojnë atë kthehen prapë në Drashovicë. Kjo ka qenë gjendja. Unë këtë luftë mbaj dhe partizanët kanë qenë se më bëre një pyetje, a ka bashkëpunim? Asnjëherë, në asnjë rast. Lufta ka qenë krejt e vendosur luftë
kundër okupatorit të ri nazist. Pjesën e fundit do merrem, jo, të shkëputem vetëm pak për spotet publicitare. Një jetë vetëm e lidhur me këtë. Tani secili e ka parë luftën atje ku ka qenë. Po. Është bërë luftë në Vlorë, është bërë në qafë botë në Konispol, është bërë në Sarandë, tentuan me motoskaf gjermanët të zbarkojnë. Me fjalë të tjera, u pritën me armë rreth e qark Shqipëris, kudo që tentuan të hynin brenda. Sa efekt pati kjo është një gjë tjetër. Sa ata e pushtuan vendin, pastaj filloi një fazë tjetër e luftës dhe operacioneve. Atëre, shkëputemi për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Ndërkohë në numrin e telefonit që keni afishuar në ekran mund dëgjoni të çoni koment pyetjet tuaja ose opinionin tuaj për ditën e mbarimit luftës dytë botërore 28 apo 29. Rikthehemi pas pak në transmetim drejtë për drejtë. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë bisedë e cila synon të risjellë edhe njëherë atmosferën e luftës dytë botërore në Shqipëri, rreshtimin e dy forcave kryesore politike në vend, të asaj kohe komunistët dhe nacionalistët, debatet për plasjen dhe pas përdyshim luftën midis tyre. Pyetja thelbësore, cila vijon të mbek, që ka dalë pas vitit 1990, por që vijon mbaj peng shoqërinë shqiptare, është nëse lufta ishte një luftë shërimtare apo ju shndruan në një luftë civile në Shqipëri. Kemi të ftuar 5 personazhe, 2 pjesëmarrës të kësaj lufte, 3 historian. Debati ka qenë relativisht i qetë deri tani, ka një pafundësi mesazhesh. Pyetja që kishim drejtuar në fillim, se cila duhet jetë sipas jush dita e festimit të mbarimit luftës dytë botërore në Shqipëri, data 28 apo 29, pas më shumë, pas disa mira mesazhesh, është 55% janë për datën 28 nëntor dhe 45% janë për datën 29 nëntor. Regjia mund t'i afishoj. Ndërkohë mund të vijoni sepse kemi edhe rreth 1 orë transmetim, mund të vijoni, dërgoni në sërish opinionet tuaja për të parë se cila do të jetë përgjigja përfundimtare. Pra mund të vazhdoni të dërgoni vetëm datën 28, 29 sepse kompjuteri skarton mesazhet të cilat kanë tekst. Duhet dërgoni vetëm numrin, shifrën, jeni për 28-ën apo 29-ën. Ndërkohë vijojnë të vinë dhe pyetje. Shtojnë edhe një pyetje, pse? Është mirë të marrë i vesh për se në epni ju përgjigjen. Ka një seri pyetjesh, një pjesë janë edhe dikush thotë ngjesin e 29 nëntorit është vrarë një gjerman i postës tek ura e mesit. Eshtrat e tij janë dhe sot në kodër të fshatit Boks, thotë. Ka një pyetje për zotin Përllaku që thotë a jeni penduar për luftën që keni bërë, por në fund do jo kërkoj përgjigjet për këto. Dikush ju pyet. Xhm thotë, a jeni penduar? Nëse më pas ju pyes. Zoti But ka një pyetje për ju, thotë, a ka bashkëpunuar balli me gjermanët pas vitit 43? Ka një pyetje që duket pak që i takon më shumë, vjen nga Kosova, Besim Rexha nga Kosova, thotë, a do ishte shumë patriotike që ne shqiptarët mos ta festojmë ditën e çlirimit në një ditë me serbin? Një tjetër thotë, a ka qenë betejë e zhvilluar në Dukat Vlorës midis partizanëve fshatarëve shprehje dhe partizanëve dhe fshatarëve shprehje luftës civile në Shqipëri? Një pyetje për zotin Butka, prap thot, sa betejë ka bërë balli kombëtar kundër dy pushtuesve deri në 44-ën? Zoti Godo thot, cila është e keqja e festimit të dy datave? E keni nga Gjin Marku, Komiteti i Pajtimit Mbarkombëtar. Prap një pyetje për ju zoti Butka, thot, a ka bashkëpunuar balli me gjermanët në luftën nacional shqiptare? Ka një pyetje për zotin Xhufi, sipas teje thot balli kombëtar ka qenë tradhtar. Pse ishin gjithë ajka e kombit? Ka një tjetër që thotë deri një vit para çlirimit legalistët dhe partizanët kanë luftuar bashkë, por jo ballistët. Ka një tjetër që zoti Uran që është thotë cilat janë betejat kryesore të ballit kombëtar, sa dëshmorë kanë rënë thotë. Na thoni disa prej tyre. Prap një pyetje për rolin e Enver Hoxhës në luftë, zoti Përllaku. A e pranon rolin kryesor të Enver Hoxhës në luftë? Dhe zoti Uran, pse balli kombëtar nuk arriti të kishte përkraje më të madhe nga populli? Pyetja fundit për zotin Godo, a ishte më mirë pushtim nga fashizmi apo komunizmi? Këtë e ke nga Tomi Mirdit. Pra ishin këto, megjithatë nuk do duhet të përqendrohesh ato, do të kthehem më pas, do të vijoj me pyetjet, po insistoj edhe njëherë që të çoni opinionet tuaja, po i kthehem thelbit të diskutimit. Zoti Godo, në dhjetor të vitit 1943 that, midis ballit dhe partizanëve, po i quaj nacionalistëve dhe partizanëve, nuk kishte më asnjë kompromis, filloi lufta. Kush e filloi i pari luftën? Qenë komunistët që goditën, apo qenë balli që goditi ju? Dua nga një opinion për mbledhur gjithë së cilit. Unë them se është e vështirë të thuash ku u kryua incidenti parë, sepse nuk ishte kjo shkaku. Ishte një ndarje e përgjithshme, politike dhe ideologike. U vendosën palët për balë njëra tjetërs. E them që direktiva ishte,
që do të goditeshin kudo që do të ndesheshin. Dhe kjo ndodhi tani në front të gjerë, kryesisht në Shqipërinë e Jugut, se ende nuk kishin kaluar forcat në veri atje. Lufta partizane ishte më e kufizuar në rrethin e Shkodrës sidomos. Kështu që nuk ka rëndësi të përpiqemi të gjejmë do e mos se ku u shkrep pushka e parë partizane kundër ballit ose anasjeltas. U hap front. Po. Tani, nuk është se kishte zonat... Me këtë kapele keni luftuar, zoti Godo? Jo, po, kishin... Kishin shokët e mi, banin kapele në më të ndryshmet, se cili gjente një gjë për të muluar kokën. Me yll? Ato, me yll, do e mos. Ky ishte simbolja se kapele në cilin luftone forcat komuniste, këto ishin paka shumë. Jo, ndoshta jo të gjithë, me cilat luftonin nacionalistët apo jo. Ai mund të merren si simbole. Si simbole. Po nuk është se Zoti Përllaku, këto ishin simbolet pak a shumë. Ju vetë keni mbajtur kapele të tillë? Si s'ka mbajtur. Tamam, kapele me ajë bile. Këto ishin simbole. Zoti Xhufi? Unë s'kam mbajt kapele. Nuk kam luetur as teatr, nuk kam qenë. Kam mbajtur në atje. Gjende një gjë për të mbuluar kokën. Unë kisha një kapele me strefja da vjenë. Po, po fillimisht edhe partizanët kishin shqiponje në kapele. Pastaj e hoqën. Sipas dokumenteve se kam jetuar. Zoti Godo, kishin shqiponje edhe hoqët? Dikush e mbante. Simboli i partizanëve ishte ylli i kuq me 5 cepa. Pastaj u vendos. Kishte disa individ që kishin qejf të vinin edhe shqiponjën. Nuk u thoshte njerit ta hiqeni. Por ylli duaj. Por ylli duaj me domosdos, ishte një dallimi. Kurse shqiponjën nuk praktikoi, nuk. Po. Ishte edhe vështirë të gjendej, ishte vështirë të përpunohej. Ylli bëi më kollaj. Po, pra, po kthem edhe një herë te 10 orë 43-shit, ishin ballistët sipas jush që ju sulmuan të parët. Jo. Ishin dy që sulmuan ballistët. Ishin të dy palët që u ndeshën. Po si dy palet, se diku shkon të palet tjetër. Është fare kolaj, se cili del një gjysmë të rrugës. Edhe? I drejtojnë armën të tjetërit. Ju vetë, kur e keni pasur për plasin e parë me ballin? Tani forcat e ballit nuk ishin të identifikuara qartë. Po. Më thënë që të kishin në qeverisjen e tyre krahina, edhe kjo të kish një lloj qëndrueshmërie. Qenë faza kalimtare. Tani hynin balisët në dëshnis, për shemëllë, rinin një javë atje, pas një javë vinin partizanët, këtje edhe taksirat i fshatarve që duhet të duronin dhe të ushqenin të dy palët. Që një teren i lëvizshëm, nuk ishte një front i prerë, ishte një balafaqimi për gjithshëm, por jo me një vijë teritoriale të qartë në nërmjetyre. Kur kapnit balist, Rob, i vrisnë e zoti Godo? Unë kam parë të pushkatojnë balistë. Kam parë një herë në urën e Dragotit, në operacionin e Dimrit, kanë qenë pushkatuar 8 djemë, më duket një 2 ishin nga Delvina, dhe më kam betur në sy kjo gjë, që vdikjen pa luajtur që palën. Që do thotë? Dhe dikush nofta edhe thiri atje, se mbaj i kisha i pash në largësi, i pushkatuar në Bregun e Lumit. Një 2 thire në roftë Shqipëria. I pushkatuan partizanët? Po. Zoti Përllaku, keni pushkatuar balist? Gjatë gjithë kohës, unë kam qenë komandant i njësiteve. Uzur Rob, luftonin me Gjermanët? Po, ishin bashkë me Gjermanët që gjatë operacionit Dimrit, që ishte një operacion për jeta për vdekje, këta mbronin urën e Dragotit, u kapën në Rob atje edhe u pushkatuan në Inat e Sipër. Zoti Përllaku, po? Unë kam komanduar njësitet në Vlorë, atëherë me balin e para vrasi e Shtazis Sharra. Po. E dita se pyet e kurje konfrontuar, që kur arrestuar 400 veta, dhe në listën e tyre isha unë në krye, dhe ke një nën atje në atë libri që dash, që la dy djemë të vetë, se po i seleksionon të balistët me Gjermanët kë do internonin dhe kë nuk do internonin. Edhe me emra, Kemal Gjuheri e ca tjerë, po bisedoni, dhe i tha nësaj, në shko në thuaj, ku është Ramani, të t'ilëshojmë edhe dy djemë tjerë, se të voglin një aliruan. Ajo erdi të kunë, e më tha, ata dy djemë mund t'i vrasën, po t'uja po t'kërkojnë, mos t'i vrasën. Ka që kishte arritur
lufta atje, sa ishte përballuar me ndjenja të tilla. Dhe kur u internua në 157 vet dhe 18 janë pushkatuar dhe u kanë prerë kokat në Bogov të Ohri duke i quar në internim, që aty unë jam i përballuar me ballin. Nuk mund të them që unë nuk këm qenë. Nuk këm pushkatuar asnjëherë vet, asnjë ballist, nuk më është dhënë rasti të zë. Po formacionet që ju drejtonit? Dy veta, në basë operacionit dimrit, ju jetën të shkruar nga Gjermanët, të mos preket kjo filani, pse nga ka udhequr në luft. Ata dy janë pushkatuar, dhe tjetër unë vetë, po fartë, qoftë që këmë komanduar batalion, brigad dhe pasaj divizion, unë nuk këmë pushkatuar njeri. Bile, në Kosovë, zurat më vranë 32 partizanë. Zurat 27... Kusht i vranë? Mi vranë ata divizionit SS Skënderbeg që ka përkjerë në Kosovë, bashkë me Gjermanët, edhe i zura 27. Nuk zura asë i komandant, se ishin 0 komandantët, ti pushkatoja, partizanët ishin vrarë 32, duan i domës do t'i pushkatoni, me zi u morëm vesh me shtabin operativ që ishte nga ne, Shefjeti, Hitua dhe Hunësiu dhe Andej Fadili me ata tjerët, dhe ata ranë dakord mos pushkatoheshin, ju morëm armët se partizanët nuk më dëgjuan mua, isha me gjithë që isha zëvëz komisari tyre, po nuk më dëgjuan, se qenë tërbuar, vrarë 32 veta. Atëherë, i lirua. Dhe prej asaj dite, pushë Kosovari kundër nesh nuk shkoj. Për fatë të mirë, par vjetë, isha, kur u bë 65 vjetori i fitores mirazizmi, ashtu 60 vjetori, vajta në Prishtinë, nga Pallati Kongresit, vajta në Prishtinë, se atje kishte një mbledhje solemne, dhe thash, mase në një nga ata të 27-ës, është i gjallë që tjetë dëshmitar, se ka fjalë që partizanët tanë kanë vrarë, kanë prerë Kosovë. Doli njëri gjallë? Unë ngrit njëri, tha. Unë jam, tha. Shqyrë që ishte në salë, ishte edhe Mahmut Bakalli, ishin dhe gjitha ta të theqes, dhe doli një dishmitar. Nuk kemi pasur direktiv të vrasëm. Tjetër është që kanë bërë komandantët e veçantë, që kanë bërë njerëzit e veçantë, unë nuk marë për siper. Zodi Butka, kam pushkatuar balistët partizantë ka burot. Pyetjes tuaj... Kur sulmoj pari? Ashtë. Dhe do të them... Ti ke mbaruar shkollën në atë kohë, besoj që ke lexuar ato 4 vëllimet e luftës nacional shqiptare, dhe po ta lexosh atë, e merë përgjigjen e kësaj pyetje, se kush ka sulmuar i pari, është vetë historiografia komuniste që tregon në të gjitha rastet, jo vetëm kush ka sulmuar i pari, po vazhdimisht, në vazhdim deri në fund të luftës, kam provokuar dhe kam goditur... Pra, ka sulmuar komunistët? Komunistët, një. Po. Ju... dhatë tia të qarkoren e Enverogjës, 8 gush, do me një, 2 dit, 3 dit, mbas konferences Mukës. Dhe a i thë të griset marveshje Mukës, dhe të filloj sulmi kundër balit komptar pas një mëshirë. E kam këtu, po. 2. E treta, është një përmledhe e dokumentave të shtabit përgjithsh. Po. Volumi parë, ndoshta e ke parë, dhe thotë, tekstualisht, po e citoj, në vjeshtën 1923, Partia Komuniste dhe Fronti Nacional Shqiptar i shpalli luftë për vdekje ballit kombëtar, volumi parë. Po përse e shpalli luftë? Po tani po flasim kur sulmoi i parë dhe përse. Po as janë në dokumenta, është zotëri. Unë po të lexoj dokumentin, thotë deklaratë. Tani po të them. Po të lexosh çdo historian që shkon në arkiv dhe shikon atë konferencën e Labinodit. Konferenca e Labinodit, holli poshtë atë marveshjen e Mukës, i quajti tradhtar bile, jo vetëm ballistët, po i quajti dhe Ymer Dishnicën dhe këtë Mustafa Gjinishin. Dhe aty u vendos që të filloj lufta kundër ballit kombëtar duke i quajtur armiqë dhe tradhtar. Tani shtohet pyetja. Po është në letrën e Enverogjës, po. Tani shtohet pyetja. Kur u bën brenda një nate ose dy netësh balli kombëtar u bë tradhtar, kolaboracionist, armik, kur ata para 3-4 ditësh bërë një marveshje me ta. Pra, duke ju përgjigjur pyetjes tuaj, them që në të gjitha rastet, edhe në betejat e më vonshme, në masën që kam lexuar më të madhe, kanë sulmuar komunistët. Por ka pasur dhe raste
që edhe balli kombëtar në këtë luftë civile që filloi mbas smukës, natyrisht që kanë sulmuar dhe kanë goditur. Për shembull mund të përmend masakrën e 4 shkurtit. Po. Apo jo, e cila vrau përveç atyre provokatorëve që goditën atë Xhafer Devër, vranë edhe qytetar të thjesht, njerëz të pafashëm dhe u kthyen në një masakër në qytetin e Tiranës, e shkaktuar nga terrori i zi ose terrorizmi i djathtë që quhet. Po, pra, të gjitha këto, diçka, po. Jo, në kisha diçka, do të ekspozoja vëmendjen te faktori i tretë, që është te pushtuesi. Po. Ju lutem, regjia të më vendosi në monitor letrën e Mitat Frashit. Dhe dua të kujtoj që në 10 gusht pikërisht Hitleri ka nxjerrë një direktiv posaçërisht për Europën Juglindore, që drejton këtij Gauleiterit. Ta përqendroj vetëm një sekondë, është një material, cilin unë e kam këtu, është tepër rezervat, Shqipëria e shqiptarëve vdekje tradhtarve, është të gjithë komiteteve krajinor, meqense vendi ynë sot ka nevojë të ngutshme për rregull dhe disiplinë, gjithë komitetet, komandantët dhe çetat e ballit kombëtar porositen që me të arritur kjo qarkore të pezullohet çdo aksion luftarak, operacion luftarak kundër forcave gjermane tash për tash. Për ma vonë do t'ju dërgohen udhëzime të tjera. Shqipëria e Lirë, 7 i 10 1943 për Komitetin Qendror Mitat Frashëri. Është... Po. Kurdo. Po. E njifni. Po. Është një qarkore apo një udhëzim që jepet gjithë komiteteve krajinore nga Mitat Frashëri. Po. Që të ndërpritet tash për tash ose për një farë kohe lufta kundër gjermanëve. Kur thot fjala të ndërpritet, do të thonë që balli po luftonte. Po luftonte deri në atë moment se ndërprerjet presupozon që ka vazhduar apo jo. Një. E dyta, tash për tash tregon që përkohësisht deri në një udhëzim të dytë. Po pse rifillon? Një minutë. Po, po rifill, po. Rifillon. Po, në një urdhër po, që filloni tani. Po, do t'ja u them. Kur në do t'ja u them. Pritë, unë s'kam mbaruar arsyetim. Po të them edhe unë po të them që ka vazhduar lufta dhe me që ma pyet edhe po ju përgjigje. Për shembull, në që nga Burizana dhe gjerë afër Shkodrës kanë luftuar forcat nacionaliste po kundër gjermanëve në kohën e tretjes aty, sepse u dha urdhri nga Hitleri në 4 tetor që të liqen forcat gjermane dhe kanë luftuar forcat nacionaliste të komanduara nga Abbas Kupi dhe Abbas Ermeni, ata po u zgjidhën dy komandantë. E, ju e dini edhe më shumë se ju bë dhe kanë zhvilluar disa luftime përmenda njërën prej tyre. Tani ta vazhdoj arsyetimin. Po. Nëse pra vetëm sa më përmbledh, po, po natyrisht. Kjo ishte nuk ishte një kompromis siç është akuzuar Mitat Frashës se balli kombëtar, sepse kompromise me gjermanët ka bërë dhe Lenini në po luftën e parë, ka bërë dhe Stalini. Është ajo marrveshja Ribbentrop-Molotov. Dhe nuk u quhet nga komunistët tradhti, sepse ishte për interesat e vendeve të tyre etj etj. Këta nuk kanë bërë ndonjë marrveshje me gjermanët, asnjë kompromis, kanë bërë një kompromis me vetveten, me që ishin të vënë midis dy zjarreve, Mitat Frashëri ka theksuar në disa dokumenta, un kam edhe një dokument, me që jemi midis dy zjarreve, zjarrit komunistë dhe zjarrit gjermanëve, ne jemi detyruar që tash për tash për mbijetes ta ndërpresim luftën kundër gjermanëve, është e theksuar po edhe këtu. Kjo është edhe ideja e si ju preva fjalë. Tani të bëj një shpjegim thash. Në 10 gusht Hitleri ka nxjerrë një direktiv për Europën Juglindore, ku kërkon që të tërhiqen forcat nacionaliste, e thot shprehimisht po, në këto vende në luftën kundër komunizmit. Po. Dhe unë nuk e shoh jashtë kësaj logjike edhe lëvizjet, edhe kjo për të ndërprerë aksionet luftarake, që për mua nuk do të thotë që balli po bënde hatan deri në atë kohë, se po të nisesh tek te proklamatat që çohen apo nga gjermanët deri në ditën e fundit ka qenë fitimtar apo italianët në pra kapitullimit. Nuk është ai kriteri që i madh, po janë raportet nga fronti i luftës dhe nga dëshmitar të tretë, siç janë, unë i referohem gjithmonë, kam qef angloamerikanëve, të cilët po, kanë dokumenta mjaft të qarta. Pra, tu ka pasur një udhëzim
nga qendra, nga Berlini, nga Hitleri, e cila u zbatua, sepse në këtë kohë ne kemi pikërisht antar të Komitetit Qendror të Ballit që futen në qeverinë kuislinge. Siç kishin qenë me Mustafa Kemal, u futën dhe tani Koltromara dhe a mund të bëni, a mund të bëni Koltromara? Po po, edhe ai. Po mund të bëj një ndërhyrje këtu. Ka një tezë e cila bizotron sipas cilës gjermanët ishin tranzit në Shqipëri, gjermanët nuk i prekën palët dhe popullatën, madje krijuan një qeveri relativisht neutrale, po e quaj, dhe ishin në rrugë kalimi, pra ishin tranzit për Shqipëri. Për të përqendruar te kjo pikë, do të sjell një kronikë, gjithashtu vjen për herë të parë, është po nga arkivat gjermane, tregon se si gjermanët përgatitën dhe i lejuan ose i dhan kontrollin e qytetit të Tiranës gjandarmerisë shqiptare. Është një material thash vjen edhe një herë për herë të parë dhe është me zërin shqip të kohës. Nuk e di nëse regjia ka gati, ndjekim të dhe ty pyes për këtë tezë, po. E pranit e shkelqesis kriminitit, u bërë në Tiran vetimi i grupeve të gjendarmerisë formu me rishtat. Këto vëllënëtar të ri janë garantia qëtësis dhe rregullimit shoqënor të dheut. Pra ishte një material filmik i vitit 1944, kur gjermanët kanë ngritur dhe i kanë dhënë dorëzim qytetin e Tiranës, gjandarmerisë shqiptare të kohës. Ishin gjerman prej vërtetë, zoti Godo. Jo si ata të filmit. Jo, dukeshin që ishin të artil. Se dhe ja, jemi në përbërës. Më duket se jemi angazhuar në një debat të gjatë këtu për të provuar. A ka qenë, apo jo, Balli Kombëtar kolaboracionistë? Mua më duket se se cili që faqe i pikpamjet e veta, dhe tham që ka bashkëpunuar me repartet armike. Ne kemi lënë pa pre kur atë që unë do të quaja ana njerëzore dhe dramën e vërtet. Përse ndodhi kjo? Po. Në qofse jeni të një mëndje, unë them se mund të themi diçkarët kësaj. Jo, unë doja të pysja në ratë parë për këtë, të mbaroj me Zodin Gjufi. Vetëm sa më përmbledhës në këto që ju thatë që edhe është një tezë e tillë që gjermanët kanë kalimthi dhe kjo justifikon gjithë çka dhe kjo edhe zhvlefson luftën në fakt nacional-qytetar. Gjermanët nuk kanë kalimthi dhe i kanë dhënë rëndësi të madhe teatrit të operacioneve shqiptare. Jo më kot sollën 33.000 trupa këtu, midis cilave edhe një regjia mbledhi zonjën Duka, dhe një trup të zgjedhur alpin. Po. Sepse ndërkohë Italia e Jugut ishte pushtuar nga anglo-amerikanët. Po. Dhe gjermanët trembeshin për një invazion, për një zbarkim të mundshëm. Dhe kjo shpjegon dhe prezencën e madhe të misioneve anglo-amerikane, se dhe anglo-amerikanët nga anë e tyre kishin frikë se mos gjermanët, duke u nisur nga Shqipëria, godisnin forcat anglo-aleate në Italinë e Jugut. Pra, këtu ka pasur, Shqipëria ka pasur pjesën e saj në planet e mëdha strategjike. Po, zoti Përllaku? A mund të rini të qetë ju dhe mos luftonit me Gjermanët, se ndoshta së bënin gjë Gjermanët? Shiko, nazizmi Gjermanë që armiku i gjithë popujve të botës. Po. Dhe neve ishim antartë koalicionit antifashist të popujve të botës. Po. Dhe nuk mund të ndihnim rrugë tjetër, o do bashkëpunonim me Gjermanët dhe do ishim me Boshtin, ose do luftonim kundër gjermanëve dhe do ishim me aleancën antifashiste të popujve. Kjo është vendimtare. Në qoftë që neve u pranuam në aleancën antifashiste të popujve, është lufta jo vetëm kundër italianëve, po kundër gjermanëve kryesisht. Po, zënja Duka. Po. A tentuan gjermanët krijojnë një lloj neutraliteti në Shqipëri? Blendi, unë mbështet zotin Përllaku, jam dakord që lufta nacional shqiptare e Shqipërisë ishte pjesë e lëvizjes antifashiste europiane.
por dua të sqaroj një fakt shumë të rëndësishëm. Nga kush drejtoi ky koalicion antifashist, zonja Duka? Po, do ta them. Dua të sqaroj një fakt shumë të rëndësishëm, kur dhe si filloi lufta midis dy aktorëve kryesor të luftës antifashiste, që ishte Fronti dhe Balli. U mendoj se kjo luftë zëfill pas marveshjes së Mukjes dhe kryesisht me konferencën e Labinotit. Enver Hoxha, duke parë që pavarësisht se Fronti kishte përsëri pushteti i tij mund të ishte i rrezikuar, sepse kishte filluar të mendonte për lokomotivën e pushtetit, në konferencën e Labinotit, në konferencën e Labinotit nxori shpalljen e luftës jo vetëm kundër pushtuesve, por dhe kundër të gjithë atyre organizatave politike dhe ushtarake që veproni në Shqipëri, të cilat nuk ishin dakord që të luftonin në Nokelion e Frontit. Kështu që Balli tani ishte para alternativës, ose të humbte identitetin e tij dhe të bëj pjesë e Frontit në luftë kundër gjermanëve, ose të zgjidhte të fillonte luftën kundër Frontit, ose të bënte gabimin më të madh që bëri, duke rënë në prerin e gjermanëve dhe duke u kthyer në kolaboracionist. Unë mendoj se të mbaroj dembreni, se gjatë nga shtatori 1923-shit deri në nëntor të 1923-shit në Shqipëri kemi element të pastër të luftës civile. Kemi luftë midis çetave të formacioneve ushtarake të Frontit dhe çetave të Ballit. Pas nëndorit të vitit 1923... E fa Zoti Godo, teti pas ka pushkatuar në Delvin. Pas nëndorit të 1923-shit, ka dokumenta ku shprejnë qartë se qetat e Balit dhe prorët e këti formacioni politik filluan bashkëpunimin e ngushtë me Gjermanët. Ka të dhëna që qetat e Balit filluan të mërnin formacione, filluan të mërnin municione, filluan të merrnin furnizime nga gjermanët, edhe të përdornin infrastrukturën që gjermanët ngritën në Shqipëri në favor të interesave të tyre. Ndërsa mbas janarit 1924-s, mbas kongresit të Ballit në Berat, filloi hapur bashkëpunimi midis Ballit dhe gjermanëve. Zoti Godo, edhe një pyetje. A mund të qëndronte Shqipëria neutrale në rast të një kalimit gjermanëve? Shqipëria nuk ishte Zvicra dhe nuk ishte në pozicionin e Turqisë, vende që qëndruan neutrale. Ne jemi një vend që u okupuam. Po. Dhe duaj me dojë mos të kundrështonim këtë. Për ndryshe do këshim vojtur pasojat, tha edhe Zoti Ramani qik më parë. Në qovë se ne do të ishim dorëzuar, do të ishim nënshtruar, do të ishim bërë pjesë, le të themi në fillim e imperatorisë italiane, pastaj e Rajkut gjerman, do të vinte dita e llogarive të mëdha. Nuk do të ishim në konferencën e paqes në krahun e të fitusve, po të mundurve, dhe do të penalizoheshim. Ose ta transferojmë në një teren fare të thjeshtë. Nuk do të ishim ne që do të kërkonim dëm shpërblim të tjerëve për prishjet që na shkaktuan në kohën e luftës, por do të ishim detyruar ne të paguanim të tjerëve. Por do të ishim një shtet pa dinjitet dhe pa histori, dhe ai që prish rrinjt e vet historike, ajo nuk mund të jetë më një shtet dhe një shoqëri e qëndrueshme. Atëherë, kështu që të gjithë ata, se kam dëgjuar zëra andej këtej që thonë të njëjtën gjë, sikur të kishim ndënjur urt neve, e të linim gjermanët të kalonin, do të kishim dalë me më pak dëme. Pse të digjeshim të najunte e të kishim humbje aqë të mëdha në njerës dhe në materiale. Kur erdhen gjermanët këtu, ata i printe paralajmërimi. Për çdo një ushtar gjerman që do të vritet, do të pushkatohen 100. Po, kjo ishte e përhapur në agjendat e tyre këtu në Shqipëri. Dhe që ishin të vendosur ta bënin këtë, u provuan në Bërmashin që përmendi Urani një shik më parë. Në Borov. Në Borov, që dogjën tërë fshatin, pushkatuan më duket 120 veta, tërë burat e fshatit,
e rafshuan fshatin, ashtu si kanë bërë në dhjetra rastet tjera në Shqipëri. Zoti Godo. Veç kësaj, ata nuk ishin duke kaluar në formë parade në Shqipëri. Ata ndënjën këtu për më shumë se një vit më duket. Po të llogarisim kohën, në tetori 23, deri në nëntorin e... I bie 14 muaj më duket. Po, 14 muaj. Këtu që ata që ndruan këtu për interesat e tyre strategjike, por ishte politika e tyre që të neutralizon të kundrështimin, të bënte atë që ta pëllumbi. Të sjell diçka. Do me thënë që ishin forca të ashtu quajtura nacionaliste, të vjeshin në shërbim të tyre, që të abënin që ndrimin këtu sa më komod dhe sa më... Të sjell diçka. Zoti Përllaku tha pak më parë që ne luftuam me Gjermanët sepse ishin pjesë e një koalicioni antifashist që luftonte kundër fashizmit. Unjom si drejtoi, unjom si tillë, që drejtoi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Bashkimi Sovjetik apo jo. Zoti Godo tha, ne nëse s'do kishim luftuar me këtë koalicion do ishim një vend pa histori, një vend që s'di të respektojë historinë e tij. Që do të penalizohej. Që do të penalizohej. Tani un po ju tregoj se si e kemi perceptuar ne koalicionin me britanikët. Ju lutem, ma sillni edhe një herë pjesën e shkëputur. Kam dy materiale që janë shumë interesante. Janë dy ballafaqime. Një i parë është se si e kemi treguar ne për 50 vjet zbarkimin e famshëm britanikëve në Shqipëri, dhe tjetri është materiali original që transmetohet për herë të parë i zbarkimit britanikëve në Shqipëri. Ndërkohë po insistoj edhe një herë dërgoni pyetjet tuaja në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran dhe një opinion për datën e mbarimit të luftës së dytë botërore, 28 apo 29, vetëm dërgoni 28 ose 29, pra vetëm numrin sepse në të kundërt nuk e kalkulojmë dot. Ju lutem, materiali parë i marr nga njëti film që ju referova në fillim, Fortuna, që tregon se si e kemi pritur ne zbarkimin e britanikëve gjatë luftës aleatëve të 18, zoti Përllaku. Ta shohim. My greetings to brave Albanian soldiers. I ngarkuar nga komanda aleate, generali përshëndetur shtarët trima, shqiptar. Me sa më kujtohet, kolonel Perkins nuk ka nevoj për përkthys. Oho, që ngeni bërë general. Në luft ka shumë rasti që të ngjitesh majave të shërbimit. Zoti antar i shtabit përgjithshëm. Kështu pra. Ja dhe komanda aleate vendosi të vijë në ndim. Në ndim? Kur ne kishim vështirë, ju nuk na keni përkrau, sir. Kurse tashi ne do ta shpartalojmë armikun vetë. Kështu sho! Ashtu! Mirë pra, zoti komisar, ndërsa unë mendoj se përsëri do takojmë. Mendoni, më mirë ti jesh korbi gjallë, se sa një shqiponje në gordur. Desant, nani! Thank you.
A ishin këta aleatët tanë, zoti, për Laku që folët? Po. Këshu kanë qenë raportet me Britanikët gjithë luftës? Shiko, Blendi, që kohë i takon kjo që paracite? 56 ose 57. Nuk besojt kënë ardhur anglezët kështu si erdhen në film. Atere, do një të shini si kënë ardhur realisht anglezët. Pa në thuaj. Kronik e agjensisë britanike të lajmeve gjatë luftës e xhiruar në Shqipërinë, territor shqiptar, transmetohet absolutisht për herë të parë, është transmetuar fillimisht në vitin 1944 në kinemat britanike si pjesë e lajmeve nga fronti i Ballkanit. Po. First time in this war, British troops are about to land and fight in Albania. This little country across the southern Adriatic from Italy has been holding a strip of coastline from the German occupiers with a small partisan army. Recently, the Germans launched an offensive against them and retook the coast. It was through that opening that the Allies had been sending supplies to the Albanian Patriots. This commando expedition had the object of restoring part of the coast to the Patriots, to open up the supply route once again. Communications had been kept up with the partisans, and while the commandos attacked this garrison, the Albanian patriots held the road to prevent German reinforcements arriving from the other garrison. Resistance was stiff. There were a number of casualties. But the assault achieved its object and wiped out the German garrison. Here, as everywhere now under German rule, life for the so-called master race is uncertain. The whole of the Balkans may be aflame at any moment. Here, as everywhere, the days of the German army are numbered. The raiding force left again by sea, and once again the coast is open to Allied supplies. The fight goes on. Është British News, transmetuar në kinemat britanike në vitin 1944. Këta janë gjerman, anglezët e vërtetë. Anglezët e vërtetë, po. Dhe ndryshe, fiction, si fiction ishte, por dëshmonë që britanikët kanë luftuar në thellësi territorit shqiptar. Është filmuar. Zbarkimi Neymar. Po dhe ishte zbarkimi ishte Neymar. Tani themon diçka Blendi lidhur me këtë? Po. Dua të kujtoj që anglezët deri këtu nuk ishte si ai filmi i parë. Ai që fikshën pra të thash, për fortunë nuk thash për këtë. Kjo është reale. Anglezët ishin lodhur deri në këtë kohë duke punuar me këto organizatat nacionaliste në Thonjza, me Abbas Kupin, me Muarem Bajraktarin dhe me krerë të tjerë të veriut, për t'i futur në luftë. Po. Dhe kjo del qartë nga gjitha materialet. Dhe këta i kanë vënë një kusht gjithmonë, që në qovë se do zbarkojnë aleatët, ne do të hymë realisht në luftë. Po. Dhe këtë desantim ka qenë edhe në funksion të kësaj. Po. Me shpresën kë realisht nacionalistët do të futeshin më në fund në luftë. Gjë që ndodhi dhe mbas këtaj dhe jo rastësisht, vetëm mbas disa ditësh, mbas kësaj tentative, anglezët i hoqën të gjitha misionet e tyre nga nacionalistët, nga Baskupi, Muarem Bajraktari dhe të tjerët. Atëre, do kalojmë edhe një herë në spotet publicitare, do rikthehemi për pjesën e fundit që kam dhe një surprizë shumë interesante për dy pjesëmarrësit e luftës, zotin Përllaku dhe zotin Godo, por do diskutojmë edhe për luftën civile, zoti Butka. Kalojmë në spotet publicitare dhe rikthehemi. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë për minutat e fundit të këtij debati të fokusuar tek lufta e dytë botërore, rreshtimi i forcave kryesore politike shqiptare dhe përplasja midis tyre. Ka disa pyetje të fundit, ndërkohë po ju njoftoj që sondazhi deri këtë moment është 50.6 apo 4 me, po është afishuar në ekran me 49.
afërsisht 50-50 për ditën e çlirimit. Po insistoj edhe një herë në këto minuta të mbetura të dërgoni opinionin tuaj për datën 28 apo 29, cila duhet të jetë sipas jush dita e festimit ose dita që të caktoj ose të përcaktoj mbarimin e luftës dytë botërore në Shqipëri. Ndërkohë ka disa pyetje të tjera. Zoti Butka vazhdojnë të pyesin, a ka pasur kolaboracionist gjatë luftës dhe cilët janë ata? Zotit Përllaku i thonë, si është rasti 150 robërve italian të kapur në Vlorë dhe të ekzekutuar në Mallakastër nga Mehmet Çeu? Dhe profesor Butkës përsëri thonë, si mendoni ju, thotë, ai që bashkëpunon me gjermanët nuk është rrethar? Nuk po përqendrohem te pyetjet sepse në vijim do doja që të ndiqtim dhe një pjesë shumë interesante. Do të mbyll një moment, një debat midis Zotit Butkë dhe Zotit Xhufi dhe zonjës Duka që lidhet me luftën civile, shumë përmbledhës, dhe në pas kam një surprizë shumë të veçantë për dy të ftuarit, Zotin Përllaku dhe Zotin Godo. Do t'ju shpjegojmë pas, vetëm të keni durim dhe disa minuta. Zoti Butka, luftë civile apo jo? Po jo dhe argumentat që mos... Ka pasur luftë civile me njerën bas mukjes. Data e fillimit të luftës civile është 1 tetori 1923, kur si pas vendimit të konferences Labinotit, kjo zhvillua ditë për para, u vendos të luftosh me armë pa pikë mëshire nacionalizmi, balli kombëtare me vrarë. Po. Pyetja juaj përmbledh kërkon edhe diçka tjetër. A ka qenë luftë civile apo jo? Mendoj që ka qenë një luftë e pastër civile. Po. Gjatë vitit, fundit të vitit 43 dhe vitit 44 dhe vazhdoi edhe vitit 45. Po. Pse ishte luftë civile? Mendimi im, sepse ishte një luftë e armatosur midis dy formacioneve politike dhe ushtarake. Ishte një luftë e organizuar dhe drejtuar nga formacionet Partia Komuniste dhe Balli Kombëtar. Ishte një luftë e brendshme midis shqiptarëve pa pjesëmarrjen, nuk flasim për bashkëpunim. Ka pasur raste kur kanë bashkëpunuar, por këtë e përjashtojmë, flasim për luftën midis dy forcave. Midis dy forcave dhe midis shqiptarëve. Ka qenë një luftë jo vetëm midis formacioneve ushtarake, po edhe midis pjesëve të popullsisë që mbështetin. Bile, po të lexosh komunikatet e Partisë Komuniste, populli ynë dhe populli ballit. Kraina jon, fshati ynë, fshati katu e me radh, u nda dhe popullsia, që atëherë është ndarë në dy grupime antagoniste dhe armiqësore që vazhdon kjo ndarje edhe sot i ketë reminiscencat. E treta, pati aq shumë shkatërime dhe viktima se sa më shumë se lufta kundër gjermanëve dhe italianëve. Shkatërime djegje dhe numri i viktimave i prafërt është rreth 25.000 veta. Ndërkohë që viktimat e luftës dytë janë 30.000 sipas edhe vëzhgimeve të OKB-s dhe atyre institucioneve që kanë bërë sondazhe. 30.000 rreth 30.000 kuptohet bashkë ata të vrarës në luftë kundër pushtuesve. Pra rreth 20.000 25.000 janë viktimat të luftës civile. Rreth 5.000 janë dëshmor dhe statusin e dëshmorit dhe kanë ata që kanë dhënë jetën dhe kanë nderim për ata që kanë dhënë jetën për lirinë. Po që janë bashkë me nacionalistët dhe partizanët rreth 5.000 veta, këtë unë mund t'ja vërtetoj në qëfëse do. Po s'kam baruar, një minutë, të mbaroju. Po. Për teleshikusit, sepse mbetet lufta civile një nocion shumë abstrakt. Unë do të përmend disa ngjarje kryesore. Jo, vetëm përmbledhës, natyrisht. Sepse do t'i përgjigjem edhe pyetjeve që më kanë bërë dëgjuesit apo shikuesit. Për shembull, lufta e edukatit. Thotë si ka qenë puna e luftës edukatit. Nëse mos hym detaj. Jo, të lutem, po duhet të sqaroj edhe deri edhe arsye. Unë kam botuar te linjë brim lufta civile një letër të Dushan Mugoshës, i cili thotë Hysni Kapës, edhe Mehmet Çeut, merr brigatën e parë, bashkëpunon me Hysniun dhe me brigatën e 5 dhe shkelen në mënyrë të pamëshirshme, pa pikë mëshire, Dukatin nacionalist. Pas ka shkuar në Përllaku tash. Po, dhe atëre brigada e parë në bashkëpunim me brigadën e 5 dhe të tjera sulmojnë Dukatin dhe për 14 orë u bë një luftë midis nacionalistëve dhe fshatarëve që aty dhe forcave nacional shqiptare. Një luftë e shqiptarëve kundër shqiptarëve, s'kisha as italian as gjerman dhe pati mjaft viktima, u plagosën sipas dokumentave dhe një katër gra që shpilin buk apo shpilin fishek. Pra, dele dhe arsye vërtet e luftës civile, që është urdhri Dushan Mugoshës që i jep brigadës parë dhe Mehmet Çeut dhe është e botuar tekstualisht. Po deshet ju tregoj për kuriozitetin e lexuesve, edhe kjo është shkrimi i Dushan Mugoshës, ashtu ku
jep një përgjigje, i gjithë kjo shkrimi, jep përgjigje me Amerikanët si dhe me Englezët, duhet të marim nga ta e të mos japim, të blejme të mos shesim. E tjere, e tjere. Mos i ndaj sekretet me aleatët, është faqje e fundit, shiko dhe... Po. Pra, ose marim luftën e Starovës. Po. E në Veroqa kam botuar një libër. Starova është një fshat i madh reakcionar. Baza e ballit kombëtar. Ta zhduk një Starovën nga faqe dhe u dhe kam botuar tekstin original. Po. Në bas luftës që u bëga brigate parë dhe brigate katër. Shkaku, po. Shkaku ishte nacionalist, sepse ishte bazën e ballit kombëtar. Atëre, një minutë. Po nacionalist që në mysim peza, thonë, apo jo? Se bëni kundër mysim peza. Të lutëm, dhe gjo, unë kam përgjas me dokument. Atëre, kam botuar përgjigjet. Që nacionalist. Përgjigjet e me me qeut. Valere atë, më sforë me terë, më të nërveroqës, të një kolaboracionist i bëni të gjithë. Me tamë nga Amerikanë. Të gjithë ata që smeni pjesë në front, ju i quani kolaboracionist. Dhe unë përdeshe të shpjegoj. Dhe kolaboracionist kanë qenë dhe nga ana e nacionalshimtare. Kush? Se sa po thasë të përlaku asë njëri. Ata thema tani, marim për shumë kompromisin e Beratit, a ishe një kompromis në Gjinmarkët, të marim të Lushqës, të marim të Peshkopisë. Keni bashkunu me Gjermanë? Po, për nuk u miratu. A, o nuk u miratu. Nuk u miratu. A, jo, këto janë dalje sporadike. Po, vini Gjermarkët në zyrat e nacionalshimtarës të Beratit. Një minutë. Ose, beteja e Peshkopisë u bë sepse në Peshkopi ishte një batalion i Petër Brajovic me ushtarë Serbë Macedonas dhe nacionalistë thanë hiqin e s'kemi punë ne nuk e larguan këtë brigatë që ishte dërguar nga Tempoja dhe u bë lufte e përgjakshme Peshkopisë. Po. Tani e kam për Starovën, në letrën që me Ceu i dërgon përgjigje në Veroqë, thotë, s'ka më Starovë, Starovë shua nga faqe dhe jotë, vetëm 5 shtëpi që ishin me ne, mbetën të padjegura. Po. Pra, me këto shemë që thash, ka dhe shemë të tjerë, do të kalojnë atë pjesën më të rëndësishme, në basë kongresit të përmetit, u vendosë që forësat në datë sërëshimtare të shkori në veri. Dhe Sulmi... Zotë Përlaku ka shkuar. Sulmi i ushtrisë në datë sërëshimtare, me objektivat e qarta, me vendimet e qarta, u sulmë në fillim kundër forësave legalisët a Baskupit. Dhe janë ato betejet nga shkallet të janë në meratë që ti. Një. Pase sulmuan forësat e morën baraktarët, kur kjo lufton dhe kundër Gjermanve. Po. Në Bicaj edhe me ratë, nga Bicaj është zotëria, dhe e di shumë mirë. Jam nga Bicaj, po, aty u afër. Gjumjan jam, me muarenin, po. Dhe kur muaren baraktari lufton dhe në Lumë dhe në Bicaj, kundër Gjermanëve u sulmuan nga forcat dhe këto, po të doni. Jo, e dim, kemi diskutuar. Këto janë raportet e Banu Shmiftiu dhe Shefqet Peqet që tregojnë të vërtetë. Kjo është një tradhtinë e Iran prapa krave dhe i tha popullit që na goditi për para, po populli nuk na besoj, thot Banu Shmiftiu. Vazhdojmë luftën kundër këtyre kryezive. Luftonin kundër Gjermanëve, ishin aleat me Britanikët, dhe zotëria e di se ka qenë ka atakuar me kryezinë. Mbas betejës së Gjakovës, që u vran 170 birë nënës nga gjithë Shqipëria e Veriut dhe nga Gjakova, u sulmuan nga forcat nacionalshimtare të Shqipërisë dhe të Jugoslavisë, dhe u eliminuan kur këta luftonin kundër Gjermanëve, është plaguosur dhe majori Sim Cox Britanik duke luftuar me kryezinë. Natyrisht, këtu edhe shembuj të tjerë, me prejtë calin me radhë, bije teza... Zotë Përlaku ka qenë personalisht dhe në sulmin dhe... Yllutem, sekund, shoh, publiku. Pra, të gjitha faktet janë për të verifikuar. Janë me dokumentë, pa qatë të verifikuar. Jo, duhet verifikuar, nuk mund t'i thua është t'i janëshua t'i kalosh këshua. Atere, ja ku e kemi të shpitarin. Po, atere, po them, letë flasë, zotëria. Publiku. Që ta mbyllë, bie teza e historiografisë komuniste që lufta nacionalshimtare ka qenë një luftë kundër okupatorëve dhe bashkëpunëtorëve të tyre. Muaren Bajtari s'ka qenë bashkëpunëtor, Krezinë s'ka qenë bashkëpunëtor, a Baskupi nuk ka qenë bashkëpunëtor. Një lutem, zotë Përlaku. E para njëherë që unë në Parim, kam lexuar me vëmendje librin e zotit Butka. Po. Jam qenë parim që nuk ka pasur luftë civile në Shqipëri. Nuk ka pasur? Nuk ka pasur luftë civile në Shqipëri. Luftë civile ne kemi kur dy parti ose grupe, pa pasur okupatorë në brënda, përplasen me njëri tjetrin, luftojnë dhe kush fiton është luftë civile. U bënë Greqi në basi ikën okupatorët Gjermanë. Po t'ishte luftë civile. Nuk mund të meren episodet për luftë civile. Ato që i thotë zoti Butka,
unë i kam dënuar, për shembull, librin do ta lexosh, dukatin e kam ashtu. Nuk duhej, edhe pse nuk duhej. A ishit ju që tentuat të arrestonit Muharrem Bajraktarin? Ka dalë, edhe atë do vi. Jam, nuk mund të merren një, dy, tre, do flasëm pra pas kupin. Po. Zoti Blendi, ushtria ka kaluar në mësymje. Po. Nuk mund të lërë oaze prapa që të jenë bërtham e një krye ngritje. Abbas Kupi, po të kishte luftuar kundër Gjermanve, ashtu. Pse Gjermanët nuk bën operacion kundër Abbas Kupit, po bën operacion kundër partizanve? Pse nuk bën operacione atje? Pra, ushtria do kalojnë mësime për shlirimin e Shqipërisë. Ishte marrë një vendim, do kalojnë të mësime për shlirimin e Shqipërisë. Po kërëzin, a luftonin këtë gjithmanëve. Ore, pësë do të coptoj Shqipëria veri ju? Unë nuk ndërhy. Zdo me thëmë kjo. Unë nuk ndërhy. Ushtria nuk mund dhe të lërë oaze prapa edhe të ketë. Ushtria kaluar në mësime, ata që nuk luftuan, të lëshojnë armët e të shkojnë në shpite. Po Muharrem Bajraktari që lufton? Muharrem Bajraktari tani është prapë, këtu prapë duhet parë. Një episod që nuk duhet kishte ndodhur. Unë e këm shkruar e ke Muharrem Bajraktari ishte në pozicionet e tyre. Dhe i priti mirë është kundër Muharrem Bajraktarit. Unë kam kumtes. Ju dhe më në shmesti ju e keni takuar Muharrem Bajraktarin? Unë e këm takuar Muharrem Bajraktarin, këm takuar dhe kryezit. Ju keni qenë të fundit që i keni takuar? Jo, mund të jemi fundit, po unë e këmë takuar në fshatin ti, Muharrem Bajraktari, kurse kryezit, kemi bajtur me Manush Miftiu në Gjakov, i kemi takuar. Pra... Luftonin ata kundër Gjermanve? Kryezit kanë luftuar dhe kanë qenë bashkë me partizanët. Edhe Sadik Bekteshi, që ka qenë komandant i batalonit për Latre Gjep, edhe komandant i Tropojës, edhe vjetë, par vjetë jeshtë Tropojun, e thanë, neve Tropojanët, ju kemi dhënë stre dhe i mbështetur edhe forcat e kryezive, partizanve edhe të Shkodrës, bilem edhe forcave të Kosovës. Pra, kanë luftuar së bashku. Përse e goditët kryezive? Shiko, këtu është, këtu do të himë të qështja pushtetit. Se neve po flasëm tani, a është dita kjo apo është ështu. Lufta për pushtet, ku do, në Shqipëri ka pas një boshllëk, shteti, se i vetëmi mbret që nuk unjo në Evropë, ishë Zogu. Dhe në Shqipëri kishte një boshllëk pushteti. Këtë pushtet, kush do të bërbote? Ata që do fitoni. Dhe këtë nuk linin penges. Këtu, unë nuk hyj, nuk do të flasë të mbrojen Verhoxhën këtu. Këtu, këtu ka filluar qështja për pushtet. Po kjo nuk bën të tërë luftë civile. Luftë civile është tjetër. Zonja Duka, luftë civile apo jo? Vetëm përmbledh tas fare, ju lutem. Po, unë mendoj që gjatë luftës kemi pasur element luftës civile, ashtu si kundër e përmënda dhe më parë, sidomos gjatë muajve shtator në ndorë 1923, dhe gjithashtu kemi element luftës civile, edhe në kohën pas janarit të 24-ës, nuk kam parasysh luftën e frontit kundër balit që bashkëpunoj me Gjermanët, po luftën e frontit kundër atyre qetave të izoluara, si ta Baskupi deri në korik të 1924-ës, të Muharrem Bajraktarit, apo dhe të Kryeziut. Ishte luftë e pastër e frontit kundër për pushtet. Faleminderit, zoti Xhufi. Luftë civile, element luftës civile, apo fare? Absolut, do me thënë luftë civile, zoti Perllaku e tha në mënyrë të qartë që luftë civile në Greqi, quhet luftë civile, masi të rojtë në Gjermani, me ngjarjet e dhjetorit në... Kurse luftë civile nuk flitet as në Itali, ku ka pasur problematika që e njëjtë, kishte luftëtarët, partizanët, që ishën të grupive me dryshe politike, të cilë të uftoni që edhe qeveria e Salos, apo ajo që identifikohen me pushtusin. Element luftës civile apo së tilë? Element naturisht ka pas element luftës civile, pa dyshim, ka pas dalje, ka pas në njerë dhe janë dënuar, edhe janë kritikuar me thëtë të drejten, në njerë nuk janë përmandur, janë miratuar edhe nga udhëheqja e luftës nacional shërimtare, për gjithës e si luftës civile e zëti godo, apo element? Ne së nëzjerim në indobi të shtremërojmë historinë e vëndit tonë. Që do thotë, vetëm përmjëzë do të hynë pjesë. Nuk më bënë mirë as mua, as zotit Uranë. Të thuash që kjo nuk ka qenë luftë antifashiste, por ka qenë një luftë civile, është një shtremërim trashanik i historisë. Dhe nuk e di se si mund të thot njëri që merë përgjësi të shkruaj mbi këtë dhe të bëj historinë. Sepse kjo kundërshtohet nga çdo anë.
le ta thjeshtojmë problemin fare. Të themi që këtu nuk është bërë gjë tjetër veçse partizant kanë sulmuar ballistët dhe anasjelltall ballistët kanë sulmuar partizanët. Po gjermant ku ishin ndërkohë? Ç'bëj me gjermant? Është një situatë që s'mund të supozohet. Gjermant sundon në Shqiprinë. Jo pëllëm për pëllëm se kishte zona që tashmë ishin çliruar, por mbanin qytetet dhe rrugët e komunikacionit i kishin ata në dorë. Po ju për çfarë? Ashtu siç mbajtën deri në fund qeverin kryslinge. Po. Derisa u erdhi koha që të rriqeshin. Vetëm dhe është bërë luftë kundër tyre, janë vrarë mira djem dhe janë vrarë me bindjen se i shërbenin Adeut dhe të thuash tani që nuk është bërë luftë me gjermant, po është bërë luftë me disa qeta të ballit. Mua më duket kjo një mohim katastrofik. Insistoj edhe një herë për opinionin tuaj për datën 28 sinse sepse jemi 50% e 50%. Zoti Blendi, të marrësh disa episode, të cilat me të vërtet mund të citohen. Dhe të thuash që kjo ka qenë pamja e përgjithshme e kësaj historie, është të ndihmosh veten me zor. Sepse unë mund të marrë mira raste të tjera të tilla që denoncoj ballin kombëtar për operacionet që ka bërë, për fshatrat që ka djegur, për njerëzit që ka pushkatuar. Zoti Butka, vetëm për mbletas, se do ju 10 minutë në fundit. Po, Zoti Butka, po. Unë them dhe një gjë Zoti Blendi. Po. Kan kaluar 62 vjet në lufta. Do të vazhdojmë 63. Do të vendosim të bëjmë pajtim kombëtar apo do të ushqejmë urrejtje ndaj njëri tjetrit. Dhe përse? Për të ndarë lavdin e skaluarës, që është si drita e hënës, e cila nuk të ngroh, vetëm se bën një farë ndriçimi të rem. Zoti Butka, shkurt. Dhe është për çudi, që në qovë se unë, për shembull, nuk dua ti ki na kjo bot me i dhërimi se kam lën armiq mrapa balin komtar. Zoti Butka. Por është për çudi që këta breziri që vinë më pas, këta duan të ndezin bisedën sa tjetë e mundur dhe më të... Jibë nëse kam... Atërë... Ti japin flakë, përse? Kujt i shërben kjo? Po, zoti Butka. A i ka shërbir në njerë këti vëndi sot, dhe a u shërblen zgjidhje se problemeve që kemi për parë. Po, zoti Butka? Tani arritëm kulmin. Po. Arritëm kulmin në fund. Po. Atërë unë thash edhe argumentova që lufta nacionale shqiptare fillimisht ka qenë një luftë antifashiste, kundër pushtuzve. Dhe mbas smukjes ajo gradualisht ndroi shtratin e vet dhe u kthye gradualisht në një luftë civile. Nuk mohoj që ka pasur në vazhdimsi dhe luftë kundër gjermanëve, por ajo tërësisht kaloi në një luftë civile dhe unë tregova një minutë që ta mbaroj. E dyta, këtë që tha zoti Godë, në çdo kohë duhet dënuar krimi. Dhe ne këtë të keqe që kemi, nuk duam që të alarmojmë popullin shqiptar ose të shkaktojmë plak të rejtë. Po. Sepse historia ka qenë ajo që ka shkaktuar plak tek shqiptarë dhe i ka ndarë në dy grupime. Zoti Godet kujtoi atë pjesë të shoqërisë shqiptare që ishte lënduar edhe nga lufta civile, po edhe nga historiografia komuniste që i quan akoma ata njerëz kriminal, tradhtar, edhe unë po përmend emra sa të doni. Po. Dhe që të shërohet një keqe, që të shërohet ky popull nga një smundje, është një popull akoma i smur, një shoqëri akoma e smur dhe plagët ja ka shkaktuar përveç të tjerave dhe historia, ne këtë të keqe duhet ta nxjerrim, ta dënojmë krimin nëse ka pasur dhe bashkërisht të shkojmë drejt të ardhmes si njerëz plotësisht të lirë, si njerëz të shëruar, si njerëz që i takojmë një kohë tjetër dhe pretendojmë të shkojmë në Evropë. Atëherë duhet të hirutem, po duhet po, vetëm kurse s'kam më kohë fare. E para do të them kështu. Zoti Butka e di. Po. Unë, edhe ishte Lepenicën, me gjitha ata që u vra, e këm quajtur dëshmor, dhe këmë thënë dhe në gjyj do të ambroj. Po. Se sa që ai komandanti i jugut, nuk u bë luftë kundër nesh. Po. Dhe e ka shpalur dëshmor të gjitha ata që u vra në grehot. Po. Gani Kreziut, ja kam veteran të gjithë luftarët i kanë luftuar me Gani Kreziut. Unë nuk jam të ndajmë këtë. Unë jam për ata që i dënoj, duhet dënuar. Pa ama, të flasësh, unë të kaloj operacionin e dimrit, kënë revicën që e di kuj, mbi 2000 metra, dhe të lë 37 të vdekur në borë kundër Gjermanve, edhe të mos përmëndet në
librin e Zotit Butka, operacionit Dimrit dhe Gjermanët, mua nuk më duket e drejt. Pra, është faktori i luftës, është operacioni i qershorit. Katër divizione vinë dhe nga Greqia, kundër kujt luftojnë? A luftojnë kundër nesh, apo kundër kujt tjetër? Pra, luftë civile nuk mund të thuash kur ke divizionet Gjermanë që të sulmojnë. Pra, duhet të jemi të qartë. Mose... Elemente ka, dhe ato janë të dënushme. Mos e zgjasim më këtë debat, lutem, sepse jam momentet e fundit. Kam 10 minutë që duhet ta konsumoj vetëm me dy protagonistët. Le të ndjekim tema e këtij 10 minutësh do jetë si ka qenë lufta e vërtet. Le të ndjekim një material filmik që vjen po nga një film fiction, siç e quan zoti Xhufi, pjesa më e madhe që ju lutem publiku. Pjesa më e madhe e shqiptarëve e njohin, është një film i famshëm për atë kohë, le ta ndjekim. Nuk ka vdekur akoma shqiptare që kelemi këto! Në përri u shok! Artu Shaniko! Është një film i prita shumë gjermanu vranë, zoti Godo. I griu me mitrolos. Kështu vriteshin gjermanët? To janë të vrisin gjerman që duhet të bridhje. Nuk ishte aq kollaj. Ju keni vrarë një? O, tani, luft ka qenë, nuk mund të them, nuk e marë për sipër. Po ju, zoti Përllaku? Shiko, edhe këtu të qëndrojmë. Nuk ka ushtri ndër luftuse që nuk ngre fitoret e veta. Po Adenauri, kur shkoj të Krushovi, i kërkoj, tha, keni për të më dhënë dhe ka që mi e robër. Po, i tha, ti kemi këtyr. Jo, se në komunikatat e shtabit tuaj të përgjithshëm, thonë që kemi zënë ka që mira Gjerman tepër. Tani, ku i keni këta? Në lufta ka pas. Unë jam shkatruar në operacionet Dimrit. Nuk mund të marë vetëm kur këmë dalën prapavia. Pse? Se lufta nuk ka qenë fush. Dhe nuk është lufta që vret. Ka njerës që kanë shkruar që janë vrarë kaqë. Nuk mund të jetë që ne u vramë 2 e u vramë 200 Gjerman. Lufta është luft. Lufta bëhet pashtu. Ato që farë shkruhen kështu në komunikata, gjithë një kanë firot e tyre nga çdo anë ndër luftus. Unë pëtë marë ushtrit e regullta. Nuk pëtë marë ushtrin partizane që pamë që u vranë kaqë. Sa kape? Sa kape? Pra, këtu është puna e asaj. Po që të thuash që nuk janë vrarë Gjerman në Shqipëri, që të thuash që nuk ka pas beteja, që nuk ka pas beteja, që unë në një pritë këm vrarë 10, si pas komunikatës Gjermane, është vrarë një general Gjerman në Shqipëri, generali Dutch. E kam dhe varim në ti, nuk jo adhia, po nuk e kam, nuk e shkojnë më. Jam, unë jam i pritës atje. Ju e keni vrarë? Unë i pritës, se këm vrarë unë, po unë jam i pritës. Dhe e këm marrë vesh nga dreqi presari, kur pruri dokumentat nga Gjermania, edhe erdi hito qako më tha, është vrarë në atë pritë që ke qenë ti. Është materialin, e kam materialin. Pra, nuk është që nuk janë vrarë Gjerman, edhe ka qenë zëvënd si komandantit për operacionit se atë e kështë në Gjermani. Atere, gjithë ditë sotme, unë më falë zoti Xhufi, kam pyetur zotin Godo, cila ishte pushka që luftonte. Më tha një pushk të gjatë, si pas karakteristikave që më ka dhenë, me dashamirësinë e Ministrisë Mbrojtjes, cila ka ardhur me një ekip që po pret t'i marrë pushkën mbrapsht, kjo ka qenë pushka me cilën ka luftuar zoti Godo. Kjo ka qenë? Jo, jo. Që pushkë është kjo zoti Godo? Jo, jo. Kjo është një Belgjik me duket... Belgjik është? Po kjo zoti Përllaku, Patrisë Italiane? Ajo është Patrisë Italiane. Kjo është Patrisë Italiane. Me këtë luftonit zakonisht? Jo, unë kur këm dalë, këmë pas një, ka qenë policia forestere, e pyjeve, që ka pas një automatik. Pas një qeni privilegjuar me automatik. Zoti Blendi. Po, me këtë ke luftuar, zoti Godo, po jo? Në batalionin, ku kam qenë, duhet të them në kujtim të atyre luftarve, janë vrarë në 5 veta një.
dhe në çdo tre veta ka qenë një i plagosur. Më thënë, ka qenë një batalion që ka ngrënë plumb me bollëk, edhe kanë qenë djemë trima që kanë vdekur me bindjen se po i shërbejnë atë dheut. Dhe tani neve duhet ta gjejmë fjalën se çdo të bëjmë me këtë. Dhe a do të japim në njëherë fund këti debati. Ti më ndore mua që s'ke luftuar me këtë pushkë. Tani ti nuk më tregon do të armikun mua ku drejt, kuj duhet ta drejtoj. A ka qenë kjo pushka? Me qarë keni luftuar, qarë pushke? Kam patur 3-4 armë të ndryshme gjatë luftës, nuk ka në një rëndësia jo. Nga kalkulimi që bëra unë zë t'i godo, 14 vjetë që sa pushka duhet keni qenë atere. Ja, atere më vinte të turpë kur shkoja në fshatë se tureshin gratë fshatit të më doshin ku po shkonë. Me që se ke qeni privilegjuar luft, lash patit. E le një qik, e le, më falë. Urdërën, për një minutë. Jo, unë mendoj se ne e zauruam. Dhe kapelen e Gjermanit e ke këtu afer. Sepse, unë, po deshe ma hiqë këtë pushkë në dorë. Po e kem bajtur 2 vjetë. Po e kem bajtur aqë sa... Vetëm një gjë, zoti Blendi, të talesh me luftën, ta përqeshish luftën. Absolutisht, jo. Këtë bësh me djemë, 14 vjeqarë ka qenë Zoti Godo, 13 vjeqar ka qenë. Një nga më të mëdhejt që isha unë 21 vjeq, këm qenë një nga më të mëdhejt. Me qarë grade keni qenë luftë? Unë gradën e parë, kur jam bërë komandant divizioni, që këmë komanduar divizioni e 5 Jugoslavi, këm marë gradën e parë nën kolonel. Nën kolonel 21 vjeq? 21 vjeq nën kolonel? 24 vjeq. Nën kolonel? Nën kolonel, edhe komandant i divizionit 5 Jugoslavi. 5200 veta. Me qëfar luftohi zakonisht? Me këto loj armësh? Këto ishin armët me cilët luftohi? Ka pas armët nga më të ndryshme. Që nga armët austriake, angleze, gjitha. Ka pas maliherë grekë. Armët tona kanë qenë si i kemi gjetur, si i kemi kapur, dhe kemi armë duke i rinovuar. Këto armë e kemi filluar me një fisheke me ashtu e kemi ashtu. Një pyetje të fundit për gjithë. Si pas jush, Zoti Butka, 28 apo 29 duhet fiksohet si data e mbarimit luftës dytë botërore në Shqipëri? Mendimi im ka qenë... Vetëm mi jep një datë, mos ju mërgëm. 28 dëndorë. 28. Zoti Gjufi? 29. Zoti Përlaku? Shiko, po të themi, të lutem, të lutem. Unë do të them dy gjëra. Për mua nuk ka rëndësi 28 a 29. Po për mua ishte ajo që i propozoj Bedris Pahiu, të bashkohen 3 data. E Skënderbeut, të vim të 12-ta, tjetë edhe lufta e jonë. Të jenë të tre datat, një datë. Një datë. Pse u bë 29-da? Pse unë mendoj që mund të jenë ikur Gjermanët me 29-të. Nuk e përjashtoj, mund të jenë ikur me 28-të. Po, lufta është luftë dhe datat historike do të ishin mirë, të ishin bashkë. Po 29-a tani është ditë ligjore, dhe atë ditë e dëshmorve, do vëmë të vëmë kurora të inderojmë ata. Zoti Godo? 28-a, do të më lejo është vetëm një minutë kohë për të thënë se... Po, vetëm një minutë, po? Duhet të mbajmën dhe Zoti Raman, kur forcat partizane kaluan Shkumbinin, morën direktivën e shtabit të përgjithshëm që të qlirohet Shqipëria më datë 28 nëndorë. Ishte një gjë që u shkoj të gjithve në zemër, sepse e dinin që 28 nëndore kishtë bënda me datën e pavarësis, që edhe një elit që e dinte se kishtë e kishtë shkruar noli që më 28 të 1424 të 23 ka irë Skënderbeu në Kruj. Edhe bëj është një rast unik në historinë e kombeve, që një histori 600 vjeqare të përkoj në 3 datat të atërë. Tani që bë në të vërtetë. Unë kam qenë në Shkodër... Malje mua, maljerin tënë. Ti e prurë e këtu. Unë kam qenë në Shkodër në fund të nëntorit. A kam qenë më 27, 28, apo 29. Nuk ditë të themë se atë ere nuk ishin në rëndës, nuk mbante një rishënim për ditët e javës dhe për ditët e muajt. Por di një gjë, që atje u folë që hyrja e partizanëve në Shkodër kombinonte me festën e pavarësis. Dite një gjë që pas dy dite, undodhëm në kufirin shtetor për të kaluar në Malin e Zi, dhe dikush tha sot është 1 dhjetor. Këto mbaj mëntun.
Për mua nuk ka asnjë rëndësi se kur ka ikur Gjermani fundit prej andej. Do t'ju jap ikronin. Është një zoti Hasan Alili na Ducati, që thotë se Gjermani fundit ka ikur na Ducati në prill të 45-s. Kishë gjëndruar fshehur atje. Atere hajta shtuim këtë datë në qlirimit deri në prill. Se atere ka ikë Gjermani fundit. Ju lutem, sa është rezultati përfundimtar i sondazhit? Ma citoni sepse nuk e shohë dot. Sa është 51.5 për cilën datë? Për 29-ën. 51.5 me 48.5, shumë e balancuar qënka. Tani unë do t'ju tregoj një material të fundit për ta mbyllur. Është dita ku sipas logjikës normale, qeveria e përkohshme që kishte marrë në dorëzim vendin dhe që kishte atributet padyshim të qeverisë që drejtonte vendin, ka hyrë në Tiranë, në kryeqytetin e vendit dhe ka marrë në dorëzim zyrat e shtetit shqiptar me 28 nëntor të vitit 1944. Le ta ndjekim këtë material dhe le të jetë mbyllja e këtij misioni. Ditë të nëntorit 1924, Tirana priti djemë të vajzat e popullit. Ata që lufta i rriti, i burëroj, i vuri në drejtim të partis, të luftës të Shqipëris. Bisupet e tyre tash po binte para kolosale e mbrojtjes dhe ndërtimit nga themelet të shtetit e të rendit të ri. Muzika.